time, për kurizim në kufirit me Serbi, në mënyrë pasqore, për t'ju mësuar shqiptarët në përshemet veç dhe Bujanos, realizimin e vullnetit e tyre politik, që fundja në nënkupton, realizimin e ëndrrës dhe përpjekjet e tyre shekullore. E kemi mbështetjen e plotë nga faktori ndërkombëtar, faktori relevant ndërkombëtar. Our policy, the US policy is that if the two parties can work it out. Un mendoj se ka shenja të reja se të dyja qeverit mund të kenë vullnet për të negociuar këtë çështje në heshtje. Politika jon, politika amerikane, është që nëse të dyja palët mund të punojnë me njëra tjetrën për të arritur një marrëveshje, ne nuk përjashtojmë korrigjime territoriale. Unterstützen natürlich alle Gespräche, die I mbështesim të gjitha bisedimet për një zgjidhje që ka parasysh tërsinë toksore, e cila e tillë siç është sot, është një vlerë e rëndësishme. Këtë e kam theksuar edhe në bisedat e mëhershme me kryeministrin e Bosnjës dhe atë të Malit të Zi, që lëvizjet në një territor të mos shojnë në lëvizje të një territori tjetër. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Sinkroni që sapo ndoqët përfshinte tre njerëz të rëndësishëm për një problematikë po kaq të rëndësishme për shqiptarët, por për shqiptarët e Kosovës, për Kosovën në veçantë, për problemin e Kosovës dhe për raportin e saj me Serbinë. Ishte presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, ishte John Bolton, këshilltari i sigurisë presidentit amerikan Donald Trump, dhe ishte kancelaria gjermane Angela Merkel. Ishin të tre, sinkroni shkëputur, ishte muaj i gusht. Është pikrisht momenti kur ka lindur, ose më themi mirë, është zhvilluar, ose ka dalë në sipërfaqe, problemi i zgjidhjes përfundimtare të Kosovës me Serbinë. Është një problem pastaj që në ditët që pasuan, në muajt që pasuan, edhe dhe ndërlikuar, ku të gjitha palët sillin konkluzione, përfundime sipas politikave dhe interesave të tyre. Serbët sipas interesave të veta, shqiptarët e Kosovës sipas problematikave dhe interesave të veta, dhe kështu me radhë edhe faktorët politik. Faktorët amerikanë, për të cilët ne do të zgjerohemi, si thua, do flasim më gjerësisht në emisionin e mbrëmjes sotme, sepse aty kemi një ndryshim të rëndësishëm, ku leadershipi i ri është ka rrëzuar një establishment, ka rrëzuar politikat e djeshme ndërkombëtare të Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe problematikat që ka lindur Evropa vetë, e cila sot duhet të themi që nuk është se është në një ditë shumë të mirë. Megjithatë ne dëgjuam dhe prononcimin e Angela Merkel në studion time sot për të folur dhe për të thënë konkretisht se çfarë është duke ndodhur për të sqaruar shqiptarët këtu dhe shqiptarët te i kufirit në Kosovë apo shqiptarët në përgjithësi. Në studion tim sot është presidenti i Republikës së Kosovës, zoti Hashim Thaçi. Përshëndetje zoti president. Përshëndetje, faleminderit. Faleminderit shumë që jeni në studion tim sot. Faleminderit gjithashtu shumë për ju. Mersi. Për të realizuar këtë bisedë në studio me mua është zoti Fatos Lubonja dhe Andi Bushati. Faleminderit. Faleminderit juve. Konsideruam që është një bisedë e vështirë. Deri sot unë kam parë, kam ndjekur të gjithë, jo vetëm për emisionin e sotëm, por i detyruar nga profesioni, të gjitha lëvizjet dhe deklarimet e presidentit Thaçi. Në fakt kemi një kemi ndryqime dhe hije të konsiderueshme për cilat ne do të përpiqemi të hedhim sa do pak dritë. Ta fillojmë, zoti Thaçi, me një pyetje të fare të drejtë për drejtë. Ju kini konsideruar fjallën korrigjim. Unë dua, për, sidomos për shikuesin shqiptar, këtej, që do të thotë si pas jush në rastin konkret korrigjim kufisht? Qëfar është kë
korrigim. Në unë për fat kam mbaruar gjuhë dhe letërsi shqipe. Dhe në korrigim është pak a shumë në gjuhë është edhe sinonimi i fjalës ndryshim. Kur kemi bërë një gabim, kur ka një gjë të gabuar, ne do ta korrigjojmë atë, do ta ndryshojmë atë për ta rregulluar. Pra, le t'ju shpjegojmë shqiptarve se ç'është fjala korrigjim në rastin e kufive midis Serbisë dhe Kosovës. Faleminderit Yli. Dhe e kënaqësi që jam zbashkuar këtu edhe me Fatosin edhe me Andin që të bashkëbisedojmë për zhvillimin në Kosovë, por edhe në rajon. Ju futet drejt për drejt në temë dhe natyrisht se unë do të shikoj gjitha mundësitë nga perspektiva ime të diskutojmë së bashku për ecurinë e dialogut në mes shtetit e Kosovës dhe Serbisë. Çështja e dialogut Kosovë-Serbi është major, është shumë dimensionale dhe nuk është e fokusuar vetëm në një çështje të caktuar. Prandaj, e tërë synimi i shtetit Kosovës, institucioneve të Kosovës, por edhe i rolit udhëheqës të Bashkimit Evropian në krye me zonjën Mogherini dhe mbështetjen e fuqishme të plot të Shteteve të Bashkuara të Amerikës është shteti i Kosovës dhe Serbia si dy shtete me armiqësi përtej një shekullore të arrijë një marrëveshje paqësore gjithpërfshirëse që do të nënkupton mbylljen e gjitha çështjeve të hapura dhe që do të përmbyllet me njohje reciproke. Pra, kjo është synimi im. Pra, zoti tash ju thoni mbylljen e gjitha problemeve të hapura, problemeve shekullore. Një shekullore, po themi, të shekullit të matut. Kaluar që, okej. Okay. Vetëm se, për të zgjidhur të gjitha problemet nuk janë një lloj, sigurisht. Ne kemi probleme thelbësore dhe po që se zgjidhen ato, janë zgjidhur dhe problemet e tjera. Bien, do më thëmë, është si një list, nëse ne listojmë, përfundimisht, problemet thelbësore janë ato që përcaktojnë. Dhe problemi thelbësor është janë kufit. Problem që ju e keni shpallur atë me fjalën korrigjim, unë jam i detyruar dhe njëherë t'i uribej këtë pyetje, korrigjim gjatë muajit të gusht të vitit kaluar. Pra, ju keni thënë, do të korrigjojmë. Ç'nën kuptojmë me korrigjim në këtë rast? Të zgjidhim këtë moment dhe vijojmë më tej. Ç'është korrigjimi sipas jush? Unë ka potencuar shumë hapur dhe vazhdoj të besoj fuqishëm se përmbyllja e konfliktit Kosovë-Serbi duhet të ndodhë sa më shpejt. Kam lërsu dhe besoj fuqishëm se është momentumi më i mirë i mundëshëm, leadershipi gjithashtu i duhur, por edhe rrethonat ndërkombëtare në të njëjtën kohë. Ne nuk duhet të shohim këto gjëra vetëm në raportin Prishtinë-Beograd, por në një rrafsh shumë më të gjerë të Bashkimit Evropian, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës e besa dhe më gjerë. Prandaj, nuk mund ndodhë një marrëveshje përfundimtare, jo përkohshme, hylli, një marrëveshje përfundimtare me njohje reciproke, me antarësim të Kosovës në organizatën e Kombeve të Bashkuara, edhe pa definimin e plotë të kufijës dhe njohje në reciproke, që do thotë një demarkim teknik. Demarkim teknik. Unë, kodë këti demarkimi, besoj fuqishëm se mund të përfshim Preshevën, Medvegjën dhe Bujanovcin. Kjo është ajo tëra që ka mund të them. Pra, o dalim te ideja që Preshevën, Medvegjën dhe Bujanovcin do të marrin. Të tjerat nuk janë deklarime të mia dhe opinionet okay. Të tjera të cilat janë keq interpretuar apo prezentuar prej të tjerëve nuk janë të mia. Unë punoj për një demarkim teknik për mbylljes Kosovë-Serbi, që do të përfshinte Preshevën, Medvegjën dhe Bujanovcin. Unë e shoh të realizueshëm. Ju e shihni të realizueshëm dhe ju deri tani jeni shumë mirë me idenë që këto tre pjesë i takojnë dhe duhet shkojnë të Kosova. Ndërkohë, presidenti Vučić ka dhe i pretendimet e veta. Por ndërkohë që ju keni shtruar problemin, e keni thjeshtëzuar në atë masë që ne po marim këto tre pjesë, dhe nuk po diskutoni gjithë tjetër, presidenti Vučić e ka nisur këtë obligimet e veta në një pikë tjetër. A i thotë, ne nuk mund të arrim në përfundime serioze dhe në marrëveshje pa dhimbje. Regjia, lutem, sinkronin.
dva su moguća. Mendova se ishte një nga pyetjet kyçe që për të ardhmen e Serbisë, të zgjidhje çështje e Kosovës dhe Metohisë, dhe në asnjë kohë nuk kanë premtuar as zgjidhje të lehtë, dhe as të thjeshtë, e as pa dhimbje. Për shkak se një zgjidhje e tillë pa dhimbje, as nuk ka, as nuk do të ketë. Do ta mbështesë të drejtat e Preshevës, Medvezhit dhe Bujanovit për bashkangjitje. Është momenti që të gjithë të ngrihen mbi interesat e ngushta dhe mbi ego personale, apo politike, apo ideologike. Aktualisht, Preshevë, Medvezhit dhe Bujanovit është një kauzë për bashkët, dhe mund të realizojmë vetëm bashkarisht. Pra qërësisht, presidenti Serb ju thot të vetëve që ne me dhimbje do të dërdojmë diçka. Ndërsa ju thonim me një farë, duke sigur një farë gëzimi që po marim diçka. Preshevën, Bujanovsin. Pra, qështë dhimbja që me ndoni ju po dërzon? Ja, po dërzon këto që ju thoni, por ndërkohë qëfar do të marë në shkëmbim? Këtu gjithë kjo, dhe unë besoj, zoti president, që sa më të hapur të jemi në këtë rast, sepse shpeshë edhe kundështarë të uaj, kundështarë të shumë, si që ndodhë në botën shqiptare, jo, si që është këto, thonë qartësisht që presidenti tha që ishtë duke shqit interesat e vëndit vetë, dhe duke mos patë një transparentës të plotë, qëfar realizohet me këtë, se mund të jemi dakordët gjithë shqiptarë? Qëfar kërkojnë serbët në rastin konkret? Dhimbje në pranojnë ata. Ju tani, nuk kini dhimbje, ju do mërë një vetëm, pa dhimbje do kaloj Kosova. Nuk do ketë një gjithë që i do t'i dhemë, të jemi realistë. Ndoshta ka ardhë momenti që ne duhet t'a themi, zoti president, këtë gjë. Ndoshta është shumë i për ju, po shqiptarë t'a din këtë gjë. Si që thot a i dhimbje, thueni dhe ju dhimbje. Oke, edhe kaluara ime politike edhe aktuale, kanë qenë balafaquse politike edhe në mbrenshme, por dhe në rafshin me Serbinë në një luftë për liri dhe pavarësi. Edhe kërë kemi filluar luftën për liri dhe pavarësi me ushtrinë shlirimtarët Kosovës, ka pasur dilema, ka pasur akuza, ka pasur shpifje, ka pasur ndërskamsa, ka pasur mos besim që mund të fituat lufta kundër Serbisë dhe që mund të jetë vetëm një avantur. Por doli mirë, fituam lirin dhe pavarësin. Akuza tila ka pasur edhe për Rambujen dhe kompromisin që kemi arritur aty me nëshkrimin e marveshës dhe fillimin e bombardimeve nga NATO. Pas taj akuza ka pasur edhe kërë kemi shpallur pavarësin me mbikëqyrje ndërkumtare, sepse nuk po ndodhë pavarësi pa mbikëqyrje ndërkumtare, që për mëndimin tim ka qeni mbikëqyrje e shëndetshme për funksionimin dhe ndërtimin e institucioneve demokratike dhe një përvoj parendimore. Tash, mas lehtë jo me kritiku, edhe me akuzu dika. Unë e kom një përgjësi, e kom pasur edhe si kryminister, edhe si lideri opozitës, edhe ma vënë si zëvënës kryminister, edhe tash si president. Tash e këtu dy dekada të angazhimeve në procesin negociatave me Serbinë, edhe në Rambuje, edhe në Vjenë. Gjitha këtu angazhime që kanë qenë, kanë ardhur për Kosovën në një proces të kompromisë me bashkësinë ndërkombëtare për të ardhur këtu ku jemi. Dhe refuzimit kategorik të Serbisë që i ka pagu qëmim, edhe në Rambuje, edhe në Vjenë. Tash, kush mendon që marveshja me Serbinë, marveshja përfundimtare, do t'jetë e lehtë, do t'jetë e shpejtë, do t'jetë vetëm e duar të rokitur në Prishtinë, mendoj se do të gabohet të rëndë. Por, kur shekos zgjidhjen magjike, unë do t'a përshëndes dhe do t'i duar të rokas shumë. Qa në nënkuptë të demarkimit teknik? Për mua në nënkuptan, e theksohet njëherë, përmisimin i pa drejtsia, sepse këto pjesë kanë qenë të Kosovës dhe do t'i takojnë Kosovës. Unë punoj, dhe unë besoj që do të realizohet kjo objektiv. Ndërsa, se qka me ndo Beogradi, o që është jetyre, ne ende nuk kemi diskutuar në tavolin. Tash është dhe meluar ekipi shtetërori Kosovës, dje kanë qenë në Bruxelles, kanë diskutuar për çështje konkrete, dhe nesër do të kemë takim edhe me ta për të informuar për zhvillimet e fundit, kështu që ne demarkimet tila të kufirë kemi pas edhe me Maqedoninë, kur kam qenë kryeministër, dhe jam në nënshkruesja se mërëshit. Edhe me Maljen e Zi, ju edhe një ka pasur zhvuar ma të ndryshme, se jo fshiten 8200 hektarë. Jo ka ndohë kjo, jo, si që është paranoja dhe konspiracioni
i hyjnë nga njëherë që kemi prirje për të akuzuar të tjerët. Ndërsa ndodhi, gjitha e që ka ndodhi, gozi do të qësë parlament, gjitha e a zhurë në përru, gjitha të pomit jëtë pëlqyshme për vendin të në botë, dhe erdhë në fond zhvillimi politik që u votua pikrisht ajo marrëveshje, dhe unë dijem krenar me në shkrim në asoj marrëveshje, në plotni në atë që unë kam në nënshkruar, dhe votuar prej oponimeve në më të mëdhenj të asoj marrëveshje. Dhe ku mbeten ato 8200 hektarë? Ku mbeten ato akuza? Ikën, sepse marrëveshja ishte drejtë. Prandaj, në qasjen time, unë kam besim. Kam besim se do të punoj për interesin e vendit tim dhe qytetarëve. Se shka më në flasin ndonjë oponent poshtë lartë, unë jam politik kohë gjatë, e di që i kuptojt, sinqerisht po thamë, ndoshtë allu në kumë të pruar me fitore në zjedhjet, shpeshta dhe gjata dhe kohë gjatjes, por në politik jam për të shtyrë për para aspirata cilat unë besoj. Dhe unë punoj për arritjen e marrëveshje të përhershme, përfundimtare me njohje reciproke. Por nuk dhe të lejë në asë një rëthon, krijimin e ndonjë asociacioni me shumit serbe që ka karakter ekzekutiv që nënkuptoj Republika Serbska që e defunksionalizën në tërsi shtetin e Kosovës. Tash, ndonjë kritik që ka nëjë deficit patriotik, ku do që është ta jetë në botën shqiptare, në teritorit shqiptare, unë nuk do të meru me ta. Do që ka kritikun pasat në Rambuje, edhe një vjenë, më kanë dihmu shumë që të përmisohë, më punaj edhe ma mirë, dhe si kryeministër, si president. Prandaj nuk kam nëjë armisi, asë nuk kam nëjë hezitim që diskutoj edhe për kritikat e tyre. Dhe i mirë presë. Jo, pyetja ishte diçka me thjeshtëzuar. Më që njëftoj me ndihmu, jo ishte me kritikusë. Ishte me thjeshtëzuar që i dhimë cila është dhimbja juaj, dhe ne këtu do mbetemi një pjesë të mirë bisedës. Dhimbja juaj është nëse dikosht i një ato dhimbje. Ku kush më mirë se qytetarët e Kosovës nuk i njohin, por dhe një shumë mirë se dhe në kam të vrarë të familjes, të rrethet familjarë, në formë direkte, formë indirekte, dhe 5-60 i kam të vrarë, vetëm civil nga fshatë im, të farefisit im. Jo, dhimbje për shka ndodhë në të pikpare. Dhimbje, dhimbje me më dhe shtrarje. Jo, jo, më së pari, që nuk ka folë kush për ndarje, vetëm, jo, në vetëm për shka. As kush nuk ka folë për ndarje. A kjo është një shpifje ordinere kur dhe qëtë për ndarje. Nuk është. Kush ka folë nga Kosova? Ma gjeni deklarat ime që flasë për ndarje. Vetëm një deklarat. Po, të lutëm. Ma gjenë, po të shotë të pas kemë mbledhë shumë material. Po, po, po. Shirkë gjitha, ma gjenë vetëm një deklarat time ku unë të lasë për ndarje. Dekord. Dhe nuk do të ndohë. Dekord. Zoti Thaçi, ju i përmëndët fakt që kur ju ngusht bët deklaratën për korrigjim të kufive, në gjithë botën shqiptare, nga replikat me ish kryeministrin Berisha e deri te kundërshtarët e brendshëm u bë një zhurmë e madhe. Si shpjegoi unë këtë zhurmë? Ju than që po bëni lojën e Vučićit dhe të Putinit. Ju than doni të shpëtoni gjykatës speciale të Hagës. Ju than që po bëni lojë personale në kurriz të Kosovës. Këto mund të jenë të egzageruara, por ai që i keni dhënë nismën këtyre jeni ju. Dhe pse? Pse sepse në rastin më të mirë keni qenë jo transparent, kurse në rastin më të keq, po them unë, keni treguar shumë pak se sa dini realisht. Dhe sot ju folët, erdhët dhe thatë, ai korrigjimi kufive është një diçka teknikë, një demarkim teknikë. Siç ka ndodhur dhe me Maqedoninë dhe me Malin e Zi. Po, me Malin e Zi dhe me Maqedoni. Dhe kushdo që tjetë në pushtet nuk do të mund të ikë në momentin e marrëveshjes për fundëtare Kosovë-Serbi. Por, shumë faktorë ndërkombëtarë, kure keni bërë me Malin e Zi, keni pasur në krah. Fakti që në gusht që ju folët, kemi një ortek shqetësimi të kancelarive europiane, por dhe të intelektualve dhe të njohësve të Ballkanit, do me thënë që ata nuk janë aq budalej sa të shqetsohen nga një demarkim teknik. Në qovë se Angela Merkel thot që kush do të ndryshoj kufit në Balkan të bëj mirë hesapet me integrimin e vëndit. Qovë se Ministri Gjerman i Europës flet për efekt domino, gjë që nuk e tha asë kur bët demarkim me Malezi, asë kur bët me Maqedoninë, në qovë se Britania e madhe shprehet e shqetsuar, në qovë se
ish negociatorët e Bosnjës i shkruajnë Mogherinit që këtu kemi të bëjmë me pazar dhe tregti territoresh. Cili për shemb? Ja, e ka marr letën se ju e thatë vetë. Ash down, ha? Flet, për çfarë flet? Karl Bildi. Okay. Do me thënë, këtu nuk kemi të bëjmë thjesht me diçka teknike. Fakti që nga kancelarit Londër, Berlin, e deri tek intelektual apo të njohës Ballkanit, kanë ndezur dritë në kuqet rrezikut, do me thënë që këtu flitet për diçka më të madhe. Okay. Dhe qasja juaj e dyfisht që këtej hapni kutinë e Pandorës, dhe këtej thoni është fare e vogël, një vizatim, si me Malnezi, po, ka bërë që njerëzit ju shohin me dyshim. Dhe kjo kanë frikën unë që kanë gjallur gjithatë ortek akuzash mbi ju. Pra, në qoftë se ju, sepse, dëgjo, nuk mund shqetësohet Angela Merkel dhe qeveria britanike se disa komunartë preshevës i lindi një ditë në kokë të ndryshojnë kufit. Ata e kanë kuptuar që këtu ka diçka më të madhe. Dhe fakti që ju po thoni tani që ai njeriu i nderuar që ka zgjedhur populli preshevës ju shtyu ju dhe futi gjithë Europën dhe perëndimin në këtë shqetësim të madh është i pabesueshëm. Prandaj shumë njerëz mund të thonë çfarë fshihet mbas kësaj që Hashim Thaçi po na gënjen. Ky është shqetësimi im. Okej. Okay. E para. Kjo është ide imja, demarkimi duhet përmbyllet sa më shpejt. Demarkimi teknik i kufijit mes shtetit e Kosovës dhe Serbisë. Por dhe komendo, së është logjik e negociatave përfundimtare. Kosova duhet po, i ketë... Këta që nuk e quajnë demarkim, janë gabuar ta. Andet nuk ndërhyra fare. Po se ju luani me këtë të demarkim. Ja dhe të herë këmujt me ndërhyrë, ne pasak situja kur folë. Ja dhe të herë pasak situja. Zbësoj se kisha pasak si se ishin citime. Ja dhe minimum. Ishin citime. Okej, nuk ishin citime, ishin opinion në tuja ma shumë. Dakor, vazhdo. Karl Bild vetë ka artë, unë ka thonë, aja pjesë du të mundo, Karl Bild. Pa i ka tetë shkruar për Mogherini. Oke, dhe gjo. Që se Karl Bild i ka shkruar... Dhe gjo, dhe gjo. Jo, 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 dokumenta publike. Po, Karl Bild i ka shkruar në dokumenta publike. Edhe një president i vend të thonë publike, shkarë në zyrën timi, ka thonë pjesë është të humbur për Kosovën dhe du të mundo. Kom thonë me mund, nuk mund diskutë të gjera tila. Ka është tungë. Në anën tjetër, dhe markimi kufirit dhe të ndodhë. Unë, kom dhe idejnë që duhet përfshirë për shemë Medveç Bujanos. Mendoj si është një përmisim i së drejtës historike për Kosovën. Në onën tjetër, unë vetë jëmë takuar me gjithë leadershipin e botës për procesin e dialogut Kosovë-Serbi, amo bashkë me gjithë leadershipin e botës. Nuk i kam të ledzuara periferike, apo në përkëthim të interpretuara, apo të bardura në tre-katër përkëthim e të lutë. Vetëm tash kësha kërkuvitet që edhe ju me të rëgu një respekt të komunikimin, ndërsjel dhe të dëgjimi të opinionet të njëri tjetërit. Unë nuk kam opinionet lira. Unë prezentoj qëndrim si president i vendin. Marrëveshja përfundimtare, Kosovë-Serbi, e theksova, nuk dhe të përshqit vetëm dhe markimin e kufirit. Pa dysh. Por, gjendin që jemi tash, të një status quo është plësisht e padurushme, pa qëndrushme dhe rezikshme për Kosovën dhe tendencat e dopsimit të shtetit e Kosovës në rafshin e mbrenshëm dhe ndërkumtar. Mund të flasim edhe ma gjatë në këtë qështje. Në anë tjetër, konflikti ngrirë, që thashtu është i rezikshëm për Kosovën edhe për rajonin edhe për Serbin, veçanti për dy shtetet tona, se nëse shkrijet këj konflikt, ka për masa tragjike për të dy kombet, për në Kosovë edhe flasë për në Serbi. Kutia Pandorës, se është bëzhur me male, është e hapur ndërruar në Balkanë. Marveshja përfundimtare Kosovë-Serbi, me njëherë që nuk e mbyllë kutinë e Pandorës. Konflikti Bosnës është me i vjetër se i Kosovës dhe dhëtë vazhdojnë edhe me gjatë. Por të kutia Pandorës. Më të kuptoj dhe të kom përcjellu nga afer me lërsimin më të lartë dhe personale dhe profesionale. Por e që du të themo kjo, ne edhe para vitit e ri, në Bruxelles, të gjithë lider të rajonit, duke përfshirë Kroacisë, të Bosnjë-Hercegovinës, të Serbisë, Malit Zi, të Maqedonisë, kemi dalur me deklaratë të përbashkët nga Bruxelles,
që e mbështesin dialogun Kosovë-Serbi dhe mundësinë e arritjes së një marrëveshje komprehensive. Jo, të folë për rajonin, tash po të flasim për qendrimet zyrtare, jo për qendrimet periferike të këtij apo atij. Dhe tash në Davos, gjithashtu, kemi qenë gjithë liderët e rajonit, të gjithë e mbështesin dialogun Kosovë-Serbi dhe arritjen dhe mundësinë e arritjes së një marrëveshje. Kështu që rajoni është okay, kutia pandorës si argument. Sot vetëm një precedent. Mund të ketë precedent pozitiv. Pas arritjes së marrëveshjes, lutem. Ne që na ftuat do të përgjigjem te fole reciprok. Po mirë, po do ta përmbyll un pastaj. Dakor. Te si precedent, mund të jetë precedent pozitiv, se dy shtete po arrin një marrëveshje përmes dialogut, një marrëveshje paqësore, dy shtete që i ndonë lufta, i ndonë gjaku, që Serbia ka vrarë 13,500 civil në Kosovë, ju e dini shumë mirë, i ke përcjellë ngjarjet nga afër vetë personalisht. Rreth 400 masakre ka kryer në Kosovë. Rreth 20,000 grajën të dhunuara. Po çka të bëjmë tash? Hakmarrje, revansh? Jo. Hajde arrijmë një marrëveshje paqësore, lëvizëm të dy vendet drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Okej, Serbia nuk do me lëvizje drejt NATO-s. Por pa arritje një marrëveshje Kosovë-Serbi, përfundimtare, nuk do të ketë lëvizje të Kosovës drejt NATO-s dhe Bashkimit Evropian dhe OKB. Ti, si kritik, ma thuaj rrugën si mund të shkojmë ne, si mund të antarësohemi në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, unë do të jem njeriu më i lumtur me të mbështet. Ma thuaj që do të thashë se të bashkia, të bashkia ndërkombëtare, do të them. Bashkia ndërkombëtare në këtë proces është unike. Unë vetë kam folur me Angela Merkel, kancelaren. Edhe në Berlin, edhe para totem. Edhe pak. Kemi 7 deklarata. Totem, edhe para pak javësh. Kjo është e pavërtetë, kemi 7 deklarata. Është e pavërtet ajo që unë kam bisedu personalisht dhe të smonë më thoshtë e pavërtet. Unë personalisht... Ka dalë me deklarat pas takimit me ju. Unë e kam diskutuar personalisht... Pas takimit me ju ka këto deklarat? Jo, është pas takimit me mu. Ke gabim. Pas takimit, jo, tash mos i po ndërhyjnë atëre, edhe unë do të thamë atë që ka mendoj dhejnë, fond më nështymi tuke, full ti, full, unë full edhe... Unë së më basë asë gjënë nga jo... Kënë ta kemi opinionist, nëse dëgjën, mëndëm me dëgju opinion shtetit, oke, nëse jo, atërë... Jo, unë do të marë përgjigje për pytjen. Përgjigje në pytjen e ke këtu. Përgjigje në pytjen. Bashkia ndërkombëtare është... Si ka ky shqetësim kur është... Bashkia ndërkombëtare është unike... Regullim teknik. Jo, kjo është konspiracion... Këta flasim jo për regullim teknik. Kjo është konspiracion... Këta flasim për rezik. Po, që kështë flet për rezik. Njeri gjallë këtë botë nuk flet për rezik. Të gjithë bota e dënë marveshën paqësore Kosovë-Serbi. Pas arritjes e marveshës në mes Macedonisë dhe Greqisë. Këtu është futur koncepti i ndryshimit kufive. Në arritjen e marveshës në instalimin e kufive dhe njohin e kufive në dështetror. Ta rritha kësoj, instalimin dhe njohin e kufive në dështetror Kosovë-Serbi. Se qytetarët e Kosovës, kur nuk kanë votuar, as nuk është kufiri i Kosovës, nuk është i vullnetit të Kosovës. As kufiri shqiptarë Kosovë, nuk është i vullnetit të qytetarët të Kosovës, as të Shqipërisë. Kur kanë vendosë shqiptarë për kufit e vetë, ma thuaj një herë në histori, ma thuaj, kur shqiptarët, ku të që jetojnë, kanë vendosur vetë për kufit e vetë. Ama sa kanë pasur në dorë, kanë luftuar mos shesin sopat kufive tyre. Unë nuk më gëndodhër, unë vetë këmë luftuar. Pa dyshim. Edhe kjo nuk kanë dodhër. Edhe kjo kanë dodhër kundër, kjo i thoni ju. Jo, të lutëm. Kanë darë edhe sopat. 1912, është shpallë Shqipëria pavarur, a mbetën bi 50% e teritorave jashtë? Ta shte akuzojë, shpa që moli për tratë njësa bulletinin? Ky është modeli që duhet marë. Jo, në qofë se jeni me këtë model, dakord. Jo, unë jo me modelin që nuk duhas konflikt të ngrirë, jetë lutëm. Sa po e mora përgjigje? Rezidenti është duke thënë që unë nuk duha një konflikt të ngrirë, të statu kuro, të gjithë kohë dhe me... Edhe për qëndrimin tim, që unë nuk duha dhe ponoj mu... Shkri këptimin mu, kjo konflikt të ngrirë mu të i kalu, dhe status quo mu të i kalu. Edhe me arritë marrëveshje paqësore. Po diskutojnë për mënyrën si. Po mënyrën si për mes i procesi negociator që vëqen nga bashkimi. Të vjojmë në mënyrën si. Dhe mbështetjen nga shtetë bashkuarët e Amerikës. Fjeshit bidur, edhe sot, bashkia në kumptare, bashkimi Evropian dhe shëbatjen unike, dhe kështu duhet e në dhe në fond. Jo, unë ditë letëzoj deklarata. Ju më thoni që kam gjuar unë basmureve, unë them që kam thëmë publikisht. Bashkimi Evropian dhe shtetet e bashkuarët e Amerikës janë shumë unike në pozicionin e tyre. Do të zhvillojmë më vonë. Kosovë-Serbi në një marrëveshje paqësore. Çdo njeri mund të krahasoj deklaratat. Jo, dhe nuk e kemi, president këta. E ke lexuar qartë letrën e presidentit Trump, që më ka dërguar, edhe presidentit Vučić. Edhe përgjigjen time? Pa dyshim. Okej,
dhe nuk ju them. E kanë dëgjuar tek qendrimet e bashkimit evropian. Nuk kemi problem, ke qendruar, kemi problem për nuk e keni me vete administratën amerikane. Un po them, nuk po ja u them këtë, e keni me vete. E keni pa tjetër me vete, por ama keni problem tjetër, nuk keni Londrën, nuk keni Londrën dhe Berlinin. Këto janë fakte. Po si më të një konspiracione? Jo, këto janë deklarata publike. Bashkimi Evropian, shëbatjen unike, në raport me procesin e dialogut. Jo, dakord, kjo është e vërteta, këtë tjetë jenë zero. Doni t'ja uri lexoj. Deklarata të Merkelit, ministrit jashtëm, të ministrisë së jashtme britanike janë të hapura që nuk flitet për një për diçka teknik. Jo, janë deklarata publike. Më vjen keq. Shoqë, bashkimi, do tash ta them për të fundit këtë, bashkimi evropian udhëheq këtë proces. Është unik dhe SBA-ja janë mbështetje të fuqishme dhe në fond, në rastin e arritjes së marrëveshjes, edhe bashkimi evropian edhe SBA-t do të jenë unike. Kjo është e kryer. Po kjo është lexojmë të ardhmen. Jo. Un po them në stad jemi sot. Jo, sot nuk kemi stad, jemi sot. E lexon ti dhe merr vesh nga qendrimet të qarta që janë te Bashkimi Evropian. E ke pa deklaratën e presidentit Trump? Pse ky hezitim për administratën ose për shëmbull? Absolutisht jo. Jo. Ora mund të jemi dakord me presidentin. Çfarë është ky hezitim për arritjen e marrëveshjes Kosovë-Serbi? Zero, jo fare. Unë nuk më shqetëson, unë respektoj çdo opinion, unë nuk më shqetëson për shembull deklaratën e një individi që ka deficit patriotik edhe mundohet ashtu me fol poshtë e lartë. Pse deklarohem kundër presidentit të Veçëpëndërisë? Çfarë kjo bën? Kjo është propagandë. Jo, s'është propagandë. Kjo është propagandë. Jo, propagandë është problemi. Jo, problemi është vetëm ky, zoti Thaç. Problemi është ky që nuk mundet t'i themi shqiptarve që Britania dhe Gjermania ngatrohen se këtu do bëhet thjesht një defekt i vogël, një korrigjim i vogël teknik. Pra, këtë duhet t'i shikojmë shqiptarët në sy dhe t'i themi të vërtetën se ky është thelbi. Ky është thelbi i problemit. Shqiptarët i shikojnë. Zoti prezident, kam luftuar për ta dhe për vendin tim, dhe unë besoj shtetit Kosovës. Zoti prezident, besoj shtetit Kosovës. E di se edhe dikush pretendon dhe mendon dhe beson se do të gabojë, zoti prezident, që nuk gabon në këtë drejtim. Dhe ne shpresojmë shumë që mos gabon. Zoti prezident, Por çosin tim vonë shëndryshëm në shëndryshë. Zoti prezident, okay. Le ta nisim. Jo, s'kam qasje, jo, bëj pyetje. Jo, nuk është punë qasje. Jo, ju jeni ose vetë se nuk ka qasje do asupin konspiracion. Zoti prezident. S'ka fare konspiracion, ka vetëm citim. Zoti prezident. Le ta shohim në një plan tjetër, në një kënd tjetër. Kjo është një nismë personale e juaja apo është faktor tjetër? Jo, pyetja ime është shumë e thjeshtë. Është e koordinuar plotnim me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra ju jini koordinuar dhe shumicën e liderëve të Kosovës. Dhe sot mbi 90% Andi. Sot kam dëshirë ta dëgjosh. Mbi 90% e qytetarëve të Kosovës e mbështesin bashkëlidhjen e përshtatshme me Veçëbanuesit me Kosovën. Ndërsa mbi 95% ne përshtatshme. Do kalojmë te opozita. Pyetja ime, president, pyetja ime është shumë e thjeshtë. Jo, president, nuk. Zoti president, pyetja ime është shumë e thjeshtë. Ju nuk është një nismë personale e juaja apo po themi e presidentit Vučić. Nismë, por është një nismë që vjen me presidentin e Republikës së Kosovës. Nga fuqi madhore që janë Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian. Është një nismë. Ju shtoni këtu dhe Bashkimin Evropian. Lutem, është një nismë e nisur nga presidenti i Republikës së Kosovës për bashkëngjitjen e përshtatshme të Veçëbanuesit me Kosovën dhe një proces i koordinuar paqësor për marrëveshjen e marrëveshjes përfundimtare me Bashkimin Evropian. Ne nuk mund të themi që brefas presidenti Thaçi i jepi dëshira që të thresë qytetarët e Preshevës dhe ata të kërkojnë referendum dhe të kalojmë siç e thënë. Jo, nuk ka ndodhur. Tani, befa ka kundrazisht të menduar mirë. Tani, ne po themi menduar mirë dhe shqetësimi për këtë bashkangjitje kësaj hapësire që shqiptarët atje po ikin, po largohen, po dëbohen është i madh. Prandaj çfarë po ke çka këtu? President, me të gjitha gjërat tonë ju ne jemi okay. Duhet një zgjidhje patjetër. Patjetër. Ne nuk jemi kundër kësaj. Ne si gazetarë publiko gjë. Tani, zoti Lubonja, deri tani kemi diskutuar që presidenti thotë është një nismë imja, por e mbështetur nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po flas për arritjen e marrëveshjes përfundimtare Kosovë-Serbi për një ujë reciproke. Është e mbështetur nga dy faktorët më të rëndësishme. Ideja ime për Preshevë refuzohet nga ndërkombëtarët. Tani bisedën që ju ndoqët. Kokën për mua. A mund ndryni zoti Lubonja? Po mund ndërhyjnë disa gjëra që mendoj se janë shqetësimi i përgjithshëm që ka. Do në padushim që shqetësimi kërësor
lidhet në botën shqiptare, po themi kosovare, po dhe serbe, me sa kuptoj unë, çështja e asaj që quhet korrigjim, ndryshim, apo që. Unë e kam ndjekur zotin Thaçi në gjithë deklarimet e veta, siç e bëri dhe këtu, ai deklaron gjysmën, po themi gjysmën e të vërtetës që ne mund të mendojmë, domethënë Presheva, Bujanovci që mund t'i afrohen Shqipërisë, dhe në këtë rast mund të quhet një korrigjim i kufive të Serbisë, ose mund të konsiderohet dhe një aneksim i Preshevës dhe Bujanovcit nga Kosova. Në qoftë se, ndërkohë që lihet në heshtje, pjesa tjetër, gjysma, mendoj unë, që është, si pas meje, kushti, ose më mirë, kushti që vë Vučići për të njohur Kosovën, që a i thot dhimbje, dhe për mendimin tim dhimbja që do të transmitoj Vučići serbe, është ideja që ne do të njohim Kosovën që deri tani nuk e kanë njohur. Pra ne hoqim dorë nga Kosova përfundimisht. Por ideja është që ky nuk heq dot dorë pa pasur diçka. Që të paktën t'ju ashesi atyre politikisht për karrierën e tij, të paktën këtë zoti Thaçi nuk e ka thënë, kjo është thënë gjithandej, që është shkëputja e pjesës së Mitrovicës, pjesë zonës së banuar nga serbët. Ma thani Ibrit. Tani në qovë se qështje do t'ishte deri tek atje ku thotë zotë i Thaçi, do më thënë, thjesht ne do marim Preshevën dhe Bujanovcin, nuk ka asë shqiptar, asë ndërkomtar në bot, që mund mendoj se mund të arrijet një marveshje me këtë gjë, dhe këtu. Duke marveshje. Do më thënë, Vučići, për një, jo vedhëm njefë Kosovën, po t'jep edhe Preshevën dhe Bujanovcin. Dhe qka dojë? Kjo nuk qëndron, ave, që t'jemi të sinqert me publikun. Atëherë, publikut shqiptar i duhet thënë, shiko, edhe ne kemi dhimbjen tonë që është shkëputja 1-2-3 e një zone, një harte që ju nuk e keni njohur kur ja kanë paraqitur. Dhe problemi tjetër që është mbas kësaj është, ka disa probleme. Problemi i parë është në politikat e brendshme, pse Thaçi nuk e thot këtë, po e përdor këtë mënyrë, me dyrë të mbyllura, flitë gjithmonë, bisedat të fshehta me Vučićin, ndarje, andej këtej, por nuk e u thot shqiptarve hapur një gjithë tjetër. Takojnë Italiton, të pasaj qënë teorio konservative. A mund të flasë unda një të lutëm, kur të marojë unë pasaj. Okej. Pra, e para është kjo, që në transparencën e një çështje kaq të madhe, sepse flitet e për demokraci, dhe ky libri në esancë dy në demokraci, që juve në dhatë këtu, një nga gjërat kryesore që ka demokracia është pjesëmarrja në vendimmarrje. Ndërkohë që në vend që një unë si popull marr pjesë në vendimmarrje, ndërkohë që ajo që është që transmetohet është që një vendosje dhe bile, juve keni folur shumë edhe për një ekip negociator që do të fillojë punën, pra unë i lajt durt, unë s'kam bërë gjë, negociatorët do të vendosin. Tani pikpyetja e madhe është këta negociatorët do mbyllin shkresat që kanë hapur këta me dyert të mbyllura, do të bëjnë me dyert hapur atë që ka vendosur Thaçi me Vučićin, apo dhe me Trumpin dhe me këto me dyert të mbyllura, apo vërtet kemi një negocim i cili s'dihet se ku do na çojë. Se ju kështu thoni që negocimi s'dihet ku do na çojë. Unë du Preshevën dhe atë, por nuk di çfarë do të serbët. E para. Tani për te i kësaj çështje që mendoj se është pra ka të bëjë me demokracinë, me vendimmarrjen, me transparencën, me gjitha këto, dhe me besueshmërinë edhe tuaj politike, unë mendoj se ajo që juve përmendët këtu si gjëja e mirë dhe pozitive e kësaj marrëveshje gjithëpërfshirëse që në mënyrë paqësore serbët dhe shqiptarët vendosin të mbyllin konfliktin e tyre, që është gjithë e duan, është problemi dhe mbyllet një kuti pandore, apo hapet një kuti pandore, është pikpyetja, sepse shqetësimi i madh ndërkombëtar, që mendoj unë se vjen më shumë nga Europa, pastaj hajta diskutojmë pse Trumpi mund të ketë mendim ndryshe, ose pse Putini mund të ketë ndryshim mendim ndryshe, është çështja e asaj se qysh nga shekulli 19, po themi po marë rastin që është përmendur shpesh, raporti Francë-Gjermani, apo jo, ka qenë Alsas-Lorena, kanë bërë tre luftra gjermanët me franceset për Alsas-Lorenën. Pra, e morën frankë-prusianët në kone në shekullin 19,
pastaj u bë lufta përbotore, mori Franca, pastaj Hitleri bëri luftën tjetër, deri sa Europa kanë dzirë një parim të rëndësishëm, që ne nuk duhet të tentojmë, si më thënë, shtetet, pastërtisht etnike, me gjitha këto, por do të kërkojmë, domthonë Alsas Lorenasit, edhe pse flasin gjermanisht dhe janë gjermanisht, e qynë veten francez, pra, dhe këtu kemi të bëjmë pra me një projekt evropian, i cili, me sa di unë, ka qenë projekt edhe juaj, është, apo jo, derivon ju jeni shprehur kundër ndryshimit kufive, ndoshta duke ju referu dhe këti projekti, dhe këtu tani, hapja e kutis Pandorës është kjo, se Evropa nuk është se ka hallin e shqiptarve serve që e kundërshton këtë rast, ndoshta këtu vërtet mbyllet një konflikt, por ama hapet një kuti Pandore tjetër, që do bëhet me shqiptarët e Maqedonisë, nesër, që do bëhet në Bosnjë-Hercegovi, pastaj shkohet më tej, shkohet në problemet që ka Rusia, se s'po hytë arshin e spekulimet, por Rusia me këtë precedent ka intereset e veta se merë një pjesë të Ukrajinës dhe një pjesë të Krimen. Pastaj dalim, do më thënë, tek njofja apo jo, Barcelona, Katalania, do më dalin shumë probleme, pra hapet një kuti Pandore në vend që të mbyllet. Dhe në këtë rast, është qëndrimi juaj që duket sikur ky po mbyll një kuti Pandore, po mbyll një diçka, hap një diçka tjetër shumë më të madhë që është dhe për te shqiptarve. Në këtë aspekt, këto janë edhe si pytje, edhe si komente lidur me këtë gjë që po diskutojmë, apel. Përdoja mendimin të uj, përkashë. Po, falim dhe shumë. Realisht, Serbia në momentin që një Kosovë në do të këtë dhimbjet madhe, jo të vogër. Jo e dini pse. Për Serbinë, Kosovë është një mjetë, për zemra e Serbisë, Jerusalemi, jo e dini si në edukuar gjeneratat në Serbi me mitin për Kosovën. Por, ndrysh është e drejta dhe ndrysh është e vërteta. Pa tos, duhet të temë shumë hapër. Takime të mbyllura nuk ka pasur, nuk ka dhe nuk do të ketë. Por takime të liderve të presidentve të vendeve të rajonit, unë para 4-5 dite shu takua me vëqisht në takim me liderve të Balkanit përëndimor. Natyrisht ka pas kamera fare, po ingo 3-40 vetë. Në debat shumë të hapur. Nuk është takimi mbyllur dhe sekretaj. Unë urej që dalin e të transkripte. Kaq, qëtër, mos pret asur nga onë se du t'i afrohëm dhe do t'i vej shpullë ndaj ti. Po se na i grosht. Po kry, luftën e kemi fitu. Kemi qenë armirë, m'ka luftu, m'ka dënu, sot e mi dënuar për e tyre. Ko gdhimin më të madhe kam t'ullim me atë njeri. Në tavërin, mos e haro. Po është i vështirë dhe i rangë. Por është i zilu i qytetarve të Serbisë, nuk mund të ndroj, pse ka qene i bashkëmëtori Miloševiće dhe të është tëmë e Aqedomir Jovanović. A Serbia nuk mund të ndroj në shimthashin me dikon tjetër. Sëpse kjo realiteti politik, jenë të zilur prej votës e qytetarve. Ta është mund është me më tha është autokrat, është diktator, i ka kontrol media, është një civile, ato e në qërë dhe bati hapur. Nuk du me ndërhy, po të më thënë, unë nuk i përcaktojnë në regullat... E kisha tek Mitrovica, tek pjesa... Shumë të, tash do të. Aty dalin se qarë do Vučići që tjeti kjo ashe serve që unë... Fatos, do dalë aty. Po mos ma atërboni mu sjedin e Vučićit në Serbi. Jo, absolutisht. Nuk është ajo që një njërë. Kash, unë nuk e zjedhe partnerit, si kur që nuk e zjedhe sajë. Te kutia Pandorës. Kutia Pandorës është e hapur në Balkan. Por nuk jemi pi qendra në vendimor se botës për vendimin krejtë botën, që ka do të ndonë në Katalonë, që ka do të ndonë në Ukrajinë, që ka do të ndonë në Abhazi, që ka do të ndonë këtu, që ka do të ndonë këtu. Ato jënë qendra tjera vendimor se që vendosin. Êshtë Vashingtoni, është janë organizata Kombe Bashkure, është Rusia, jënë faktor tjera vendimarës në botë. Ne duhet të adim qëllë është poqia jonë, qëllë është kaqiku, ynë dhe qëllë jënë partnere tonë. Në rukëtimin tonë, si kur që kemi botesh e zetë vitet, jeshi bindur, asë një marveshjen me Serbinë nuk do të nënshkrua që nuk përkrahet nga administrata shteteve të bashkuarat e Amerikës. Dhe që nuk është, plësisht në harmoni me bashkimin evropian. Nuk është. Por, që nuk është. A pra, që nuk është, ne plëtnit plët. Jo, që nuk është, ne plëtnit plët me bashkimin evropian. Do thotë, që duhet jetë plësisht në mbështetjet e shteteve të bashkuarat e Amerikës dhe në harmonit plot me bashkimin evropian. A, ju thoni që duhet tjetë në të dyja? Jo, jo, në të dyja. Unë vetëm atëherë... E kuptohet si por Shëbaja nuk është në harmonit plot me bëjnë. Vetëm një marveshje që e ka mbështetjet në plot e shteteve të bashkuarat e Amerikës dhe e ka harmonin e plot të bashkimit evropian, mbështetjet
të bashkimit evropian, dhe këto dy atë janë të harmonizuar me një tjetrën, atëherë nuk do të kemë asnjë hezitim për të aprovuar dhe nënshkruar atë marrëveshje. Se di se çdo herë që shqiptar ka nesër këto 3 dekada me SBA dhe bashkimin evropian ka ndalë pa çfarë. Tash, ne folëm për përshëmet veçbenës, por duhet të them edhe diçka. E di që kum lexuar opinione të ndryshme, jo Serbia do ta merr Gazivodën, jo tutje Trepçën. E theksoj një herë. As Gazivoda, as Veriu i Mitrovicës, e as Trepça, në asnjë rrethon, në asnjë moment kur nuk do të jenë pjesë e ndonjë kompromisi në raport me Serbinë. Është përmbyllur për mua. Do të në bisedim me Po, si? Pa këtë. Po lëmë. Aty është pikë pyetje pra, se si mund të hyjnë ata në atë? Pra ju jeni në Kosovë, ti japin dhe preshevën dhe bëjnë përgjigje edhe edhe vetëm qenë budallë të marr fare. Ose kërkoti përgjigjen në emër të Beogradit nga on. Unë prezantoj pozicionin tim. Gazevod, Veriu Mitrovica, Trepça, nuk në asnjë rrethon as në tavolinë nuk do të vijë. Do të thënë thoni hiper e lartë nuk ka. Unë nuk flas kur, unë flas për pra ju po thoni e kushtetutës. Unë flas për, jo çdo. Unë flas për respektimin e kushtetutës së Kosovës dhe ambicien time për përfshirjen e Preshevit Veçbojanos. Kaq. Ju po thoni zoti president që Zubin Patok, Zvetsan dhe Leposavic nuk janë, nuk janë nuk lëshon. Nuk do të lejoj që të hidhen në truez për nuk diskutim. Nuk do të jenë truez. Jo, jo, nuk në asnjë rrethon. Thon, jo, nuk do të jenë truez, po. Ju nuk e pranoni. Minut. As Gazevod, as Veri Mitrovicës, as Trepsha, në asnjë rrethon nuk do të jenë pjesë e ndonjë kompromisi në kuptimin për arritjen e marrëveshjes përfundimtare. Ato janë dhe do të mbeten pjesë të Kosovës. Publicitet i kthemi. Dhe mbyll një herë për gjithmonë këtë temë. Jemi rikthyer. Jemi rikthyer pas publicitetit. President, çfarë kishit me në është vërtet. Parlamenti i Kosovës ka themeluar ekipin negociator të Kosovës dhe dje kanë zhvilluar takim në Bruksel. Ekipi negociator i Kosovës është i bërë prej njerëzve të qeverisë, të partnerëve të koalicionit dhe një pjesë e opozitës dhe shoqërisë civile. Prandaj, çdo vendim, patos nuk do të jetë i hashëm thaçit. Unë sot jam shumë i liruar kur vetëm i dhom mbështetje delegacionit Kosovës, kaq. Nëse ata e shohin të arsyesh me që do tjetë dhe presidenti, unë do jem aty. Pra ndaj sot negociatat i zhvillon ekipa e zilur nga të zilurit e poplit e Kosovës, pra nga parlamenti i Kosovës. Pra. Dhe t'jesh i sigurt se transparenca ka qenë është dhe do të mbetet e plot dhe vendimare do jetë për mes parlamenti ose referendum. Pra, presidenti po thotë që s'po vendimore e personale. Negociator, por ndërkohë le të ndjekim sinkronin. Dhe nuk është, nuk duket qartësisht kështu siç thoni ju zoti president. Ja të ndjekim sinkron. Po si është? Po. E hapja e kufive, e hapja e një marveshje të vetëm diskutimi, është rëzik për stabilitetin e rajonit. Këto kufit të Kosovës, qizmja i ka vendosë. Nuk jenë vendosë kështu me letra, me tavolina, me biseda, vetëm qizmja. Kuj kalon qizmja, ushtarit atë janë. Këto kufi, po u levizën, kërkohen prapë shumë qizme të ushtarëve, Pra ishte kryeministri Aradina që tha çizmja e ka vendosur kufitin e kemi tani dhe nëse do ndryshojnë ato kërkohen shumë çizme të tjera që të rivendoset përsëri. Okej. Okay. Megjithse okay. Në kohë diplomatët kanë ai kërvia për të mbështetur dërmuese të botës, por ky thotë kështu. Unë shumë të tjerë. Unë e kuptoj dhe kam biseduar me kryeministin ka shqetësimin e deklarimeve nga Beogradi që janë krejtarësishme. Po në anën tjetër duhet të potencoj ato që nuk do të ketë në asnjë rrethon këto që ngriti dhe patosi me plot të drejtë. Kufi në baza një etnike. Kosova ka qenë është dhe do të mbetet multietnike dhe kjo është vlerë jashtëzakonshme për Kosovën. Unë personalisht i besoj demokracisë qytetare dhe punoj e investoj. Mos harrojmë, vetëm në pjesën jugore të Kosovës jetojnë 2/3 e serbëve. Prandaj do të jetojnë edhe shqiptarë në Serbi, edhe për në rastin për ju. Po ju po thoni gjëra të tjera. Tani kryeministri Kryeministri, zoti po, president, thot një gjë tjetër. Pa keni biseduar. Ka mund të rri unë pak. Lutem, po jo, do të rri unë të them një gjë. Të saktë dhe të thjeshtë. Jo, jemi të qartë. Kryeministri i Republikës së Kosovës thot krejt të kundërtën tuaj. Ju e keni biseduar tani këtë gjë me këtë burrë që doli aty apo jo? Ja? Shqetësimin për zhvillimet në Kosovë, shqetësimet për në rajon janë të gjithë njerëzve dhe opinionet e tyre. Ne kemi luftuar për atë vend. E kemi fituar lirinë, e kemi fituar pavarësinë dhe natyrisht do ta mbrojmë. Por në të njëjtën kohë do ta mbrojmë, nuk është i sulmuar prej askujt, as i cenuar, por duhet të pasojmë parasysh edhe diçka.
se këto shqetësime janë krejt të shëndetshme për rrjedhat politike në Kosovë. Ne kemi të dytë objektive dhe gjithë leadershipi, dhe zoti Veseli, dhe të tjerët, edhe opozita, synimi, si ta konsolidojmë shtetin. Ne kemi fituar rreth 115 njoje. Njoje të reja nuk po vinë, mos shtetet potencialit që kanë njohur Kosovën, që kanë pasur mundësi ta njohin, e kanë njohur. Tjetër, kemi pasur synimi për UNESCO dhe Interpol për antarësim në organizatat ndërkombëtare. Nuk kemi arritur. Tjetër, ata njerëz që mendojnë që Beogradi do të sillet mirë korrekte me Kosovën, mashtrohen keq. Beogradi ka qenë është dhe do të mbetet edhe kohë gjatë armiqësor në raport me Kosovën. Por duhet pasur parasysh. Kosova është një produkt, realiteti kosovar është produkt i luftës tonë, por dhe i angazhimit maksimal në ndërkombëtar në veçantë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, dhe është projekt i përbashkët. Dhe nuk mund të lëvizim ne, përpara pa një koordinim plot edhe me SBA-t edhe me Bashkimin Evropian. Prandaj procesi negociatave Kosovë-Serbi është i koordinuar dhe kombëtetin e plot të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian. Por i theksoj, nuk do të ketë kufin në baza etnike. Ne do të ruajmë karakterin, shpirtin dhe realitetin multietnik dhe demokratisë. Një minutë patë du të mbërë prezidenti dhe të flasë. Prezident, problemi është që ju nuk keni një problem me ne të tre. Ju keni një problem për të sqaruar shqiptarët. Dhe me që kuptoj unë, cilë është e problem? Duhet të spjegoni shqiptarët, bashkoni në këtë rasë, bashkoni iniciativën tuaj me bashkësinë ndërkombëtare. Ndërkajt kemi bashkësinë ndërkombëtare, e cila një pjesë e rëndësishme që Evropa që dojmë tani në këtë moment. Oke, asjarovi. Germania, Britania kanë posë... Po, më jesë asjarovi. Vjojnë të akemë. Po, ju thatë... Jo, një minë, të mbaroj dhe unë logikën. Oke. Pra, kemi Evropën, e cila është jo e qartësuar dhe unifikuar në problemin. Si pas opinioni tuaj. Jo, keni shtete bashkuara që kanë ndryshuar politikën, ndaj, dhe këtë ne dim të lexojmë mjaft mirë, si që lexoni dhe ju politikën ndërkombëtare, kemi një president që po ngre një mur të madh tani, kërkon para, ka mbyllur qeverinë e Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe kërkon para. Nesër mund të vinë një establishment tjetër. Në qoftë se do ishte Hillary Clinton aty, ju nuk e bëni dot të marrëshje. Jo, mos, s'është për të qeshur kjo. Në qoftë se vjen një establishment tjetër, jo të mund të merremi na me pozicionimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Apo e bëjnë ata? Presidenti Trump është i zgjedhur me votë lirë në nga po mirë dhe dhonjëm i zedhur, edhe presidenti u qështë të zedhur, edhe Merkelur të zedhur. Edhe kancelaria Merkel. Po mirë. Edhe qeveria e Britanisë madhe. Ata sjarë e pyken tuaj. Atere, që të sjarë një pyken time dhe toni. Dhe një pjesë e rëndësishme e politikës së Kosovës. Ku përshjet kryeministja Radini, që sa po të nëzora unë, ku përshjet dhe faktorët e tjerë politikë janë opozitë. A mund të flasash? Urdo. Oke. Gjithë liderët në Kosovë janë për dialogë. Ma gjeni lider që është kundër dialogut. Asë një. Gjetë lider të Kosovë jenë për negociata. Po s'po flasim për të temë. Tjetër, të gjithë njëzit në Kosovë duan marveshe përfundimtare, paqësore, Kosovë-Serbi. Ku kush nuk dori këthim në tragedi se që ka thonë presidenti Trump. Nuk duan ndryshimin e kufive. Të gjithë njëzit në Kosovë dojnë njohin nga Serbia dhe të gjithë njëzit në Kosovë mund të thëmbi 90% të shirojnë përshirë me dhejtë BNF mi bashkan gjithë Kosovës. Gjithë njëzit në Kosovë duan të akenë instalimin e kufirit Kosovë-Serbi edhe në rafshin dërkundarë dhe njohin edhe nga Serbia sepse kemë obligim që të mos i lonë probleme gjeneratat e ashme. Sqarimit e shqiptarë, si që thatë ju, është mendimi juaj, së njëm shumë i sqaruar, Bashkimi Evropian dhe SBA janë unike në procesin e dialogu dhe negociatave. Kjo është e përmbyllë një për gjithmonë aktualisht. Ndërsa s'ili dojt pozicioni presidenti Trump, i Shtetit Bashkuar të Amerikës, nuk jemi na shqiptarë që përcaktojmë kur zgjidhet në Amerikë president, që latë ndryshë politika atyre, ta presëm dhe sa shkojnë zgjidhet, dhe sa presidenti Trump të kalon të këtë proces, dhe sa zgjidhet për kongres apo senat përmbyllën, dhe sa të vinë zgjidhet tashme, do të vijet dikush një mik i juni. Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk ndryshojnë qendrimet e tyre në bazë stinës apo në bazë të opinione private dhe personale. Unë nuk kam ndonjë konspiracion, kanë ndryshuar për të mirë gjithmonë. Vetëm e kanë fuqizuar. Për Shqipërinë për të keq më së shumti, për ndarjen e kufive. Britania dhe sidomos Britania. Çka kanë ndryshuar për Shqipërinë? Ma thuaj. Kufit. Unë nuk ju mërit me një edukat antiperëndimore, as duke mallkuar as Evropën, as Shtetet e Bashkuara të Amerikës, as nuk kam, jo, s'u mërit me një edukat antiperëndimore, asë nuk më rritë me edukat, asë të modelit enverian, kam qenë anti-Jugoslavë dhe anti-Tito si familje, pra ndaj konspiracioni modelit
Enver janë antipërëndimor, kundër SBA-ve, mendoj se është shqetësuese edhe te individët caktuar shqiptarë. Zoti Lubomir, presidenti ishte duke thënë gjëra shumë të drejta, por nuk janë këto që po i pyesim ne. Kështu që këtu lidh një farë debati, edhe ministri diskutoi edhe gjëra që son. Jo, diskutoi si duhet. Ky fenomen. Ai përgjigjja është juaja. Por president, un jam i detyruar të të pyes 1 herë, 2, 3, 4, të pyet ku se ku. Fal, nëse ai nuk do të përgjigjet ylli, nuk do të përgjigjet për disa pyetje. Po, apo ja. Po tash jo të bëj pasi ndërkombëtar. Ne do ngrem problemet, kush të dëgjoj se s'mund të hym tash. Unë pse do të luftoj, do më oska. Unë vetëm e luftoj për përgjigje. Jo, përgjigjem, përgjigjem. Ju kërkoni aprovimin e ideve tuaj. Unë nuk po aprovoj. Jo. Ideja tuaj. A mund të them unë diçka? Për shembull? Po. Juve keni ngritur tezën që situata ka ndryshuar dhe është periudha më e favorshme që kemi sot për ta bërë këtë gjë. Është tezë. Ata sqaron? Apo jo. Jo, ta them unë si e mendoj unë, pastaj nëse më sqaron. Unë të dëgjoj. Tani, çfarë ka ndryshuar realisht sot që vërtet mund të jetë e favorshme, por nuk e dim se për çin, për Serbin më shumë, për Kosovën më shumë, për Hashim Thaçin më shumë apo ku diun. Ka ndryshuar një diçka shumë e rëndësishme, që ka një goditje ndaj projektit evropian për cilën folëm, që është ndërtuar ajo Europa e bashkuar, ku kufit marrin më pak rëndësi, ku ndarjet etnike marrin më pak, dhe kemi një kthim tek shtetet kombe, që është një politikë që ka marrë një përkraje dhe nga administrata e Trumpit. Në qoftë se jemi dakord për këtë. Dhe i kemi deklaratat, pra kemi një dobësim të Europës si projekt, kemi një fuqizim të prirjeve për shtete kombe që bëhen më të fuqishme, pavarësisht se sa mund shkojë projekti. Dhe në këtë situatë ne kemi kontekstin e një Serbie që sipas mendimit tim shfrytëzon më shumë se sa Kosova këtë situatë për të marr një cop për të zgjidhur, pra për të marr një cop dhe në një farë mënyre shfrytëzon dhe dobësinë e Europës për të reaguar siç mund të reagonte më parë, sepse edhe në Europë janë të goditura nga partitë nacionaliste dhe Italia dhe Franca apo jo Brexiti dolën anglezët. Në këtë kuptim, pra, këtu kemi një kthim tek më shumë shtete kombe dhe kjo situatë që dobëson projektin evropian ndihmon projektin e ndarjes e krijimit të shteteve s'po i quajmë të pastra etnikisht, sigurisht se nuk mund të arrijë gjithçka, por gjithsesi merr pesh pra nacionalizmi gjitha vendet. Dhe në këtë aspekt, kjo situatë a është më e favorshme edhe për Kosovën, apo është më e favorshme për Serbinë, por a është dhe më e rrezikshme për gjithë rajonin, sepse këtu nuk është problemi, mund të jetë e favorshme zotëri për Kosovë, Serbi. Okej. Okay. Po, do të lëmë ta prezidentin të shpërthej sepse hapet një precedent dhe krijojnë gjithë këto apo projekti evropian do vazhdojë. Në këtë aspekt ju s'mund të thoni që situata është e favorshme, situata është e pafavorshme në për okay. projektin evropian. Tani dhe ideja që si lindi Kosova, nuk lindi për t'i dhënë kosovarëve një shtet etnik të pastër, po për të mbrojtur të drejtat e njerëzit, prandaj u ndërtu dhe një multietnicitet etj. Tani nëse ka dështu ky projekt, për mendimin tim, ka përgjegjësi gjithë klasat politike evropiane, edhe ju keni përgjegjësi për Kosovën, çka ndodh pas po hym kësaj teme. Ne jemi në marrëdhënie të re. Ne jemi në këtë situatë ku ju donit të hedhni karin. Pra këtu jemi pretendim, jemi në një situatë të re. Mirë, situatë të re. Okej. Dhe a mund të na thoni në këtë situatë të re çfarë do ndodh, çfarë do bëhet? Dhe çfarë ju keni piketuar? Mas pore të komentojën opinionet e Patosit, pastaj do diskutojmë edhe. Kosova është një projekt ndërkombëtar, nuk është vetëm vendor. Po, apajtohemi si fotos. Po. Intervenimi humanitar ka qenë gjithashtu një precedent pozitiv. A pajtosh? Pa dyshim. Kaq. A mendoj që ne si Kosovë do mund të lëvizëm për para pa bashkim evropian dhe NATO, dhe që anti pa shtetë bashkuar të Amerikës? Pytja ime është kjo. Unë s'kam në rezervë dhe konspiracion SBA në raport me SBA. Unë e shoh të dytë ju në dilemë në raport me SBA dhe bashkim evropian. Pa dyshim. Unë e them hapur, s'kam dilemë fare.
Trumpi, bile, ka thënë dhe kryeministri Jon Rama që është rrezik për botën, mos harroni, që tani takohet me ju dhe bisedon për këtë gjë. Takohet me gjithë një opinion. Jo, e kam fjalën për këtë projekt që Gjedi Rama, për këtë projekt. Po këtë është dallimi, këtë dallimi i im konceptual me ju të dy që ju keni rezerva ndaj Shtetit të Bashkuar të Amerikës, un kam besim te plot. Ndaj jo ndaj Shtetit të Bashkuar, ndaj kësaj politike, se çdo parti nuk mund të bëhet njëjtën në politikë. Mirë. Ky ka dalë me një tjetër lloj politike, edhe ndaj Europës. Unë flas nga provoja ime me rreth 3 dekada të eksperiencë të punës së Bashkuar. Steve Bannon është krejtësisht për kthimin në qytetet kombe. Lutem, lutem. Te Bashkimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. John Bolton është njëri shumë afër me serbët. Lutem, shpa. Dije. Lutem, shpa. Shebat ndërtojnë një politikë. Nuk kanë shumë politika. Dhe në raport me Kosovën do të vazhdojnë mbështetjen e plot. Në anën tjetër, se për këtë Evropës, pse është dobësu Evropa? Pajtohem që është dobësu. Nuk i ka dobësu Kosova, nuk i ka dobësu as Ballkani Perëndimor. Jam i bindur që Ballkani Perëndimor do ta fuqizonte. Kush e ka dobësu? E ka dobësu populizmi, e ka dobësu edhe Brexiti, populizmi, ekstremizmi, nacionalizmi. Dhe aty është ego. Këto janë përgjigje ndaj gabimeve të Europës, sipas me, apo ky është debat gjatë asaj Kosova. Nuk i kanë nxitë Kosova. As shqiptarët, pse kanë atë fuqi? Ja. Tjetër. Unë nuk i besoj konceptit shtet komb, i besoj konceptit shtet qytetar, të demokracisë qytetare. Prandaj nuk do të ketë, dhe besoj që këtu po pajtohemi, nuk do të ketë Kosovë një etnike, as kufi në baza një etnike, por edhe pas marrëveshjes Kosovë-Serbi do të ketë kufi, do të ketë Kosovë multietnike, Serbi multietnike. Se a do pse marrëveshja Kosovë-Serbi, Evropën apo jo, unë theksoj, një marrëveshje e paqes mes dy vendeve, me vullnet të dyanshëm, siç ka ndodhur marrëveshja mes Greqisë dhe Maqedonisë, e forcon NATO-n, e fuqizon Bashkimin Evropian, i jep vlerë Bashkimit Evropian dhe një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë paqësore, e vullnetit mirë, pa probleme, pa konflikte, pa tragjedi, pa dhunë, pa viktima, e forcon shpirtin evropian. Kjo është diferenca. Ta them drejtë, gjithë tjerat kanë qenë përpara, ka qenë procesi ashtu ka qenë. Marrëveshje, bizedim, dialog. Tani doli ndryshimi kufive me Befas. Po dëgjova ato të folë 20 minuta ndëgjova, po të ke dorën pak. Ç'është ky? Okej, okej. Një marrëveshje pasore Kosovë-Serbi e forcon Evropën, e forcon shpirtin evropian, diversitetin e tyre. Në të njëjtën kohë, unë besoj se kjo marrëveshje do t'i hapë një perspektivë të jashtëzakonshme Kosovës për NATO dhe Bashkimin Evropian. Me një marrëveshje të tillë, që nuk do të ketë probleme Kosova dhe Serbia dhe që njohin njëra tjetrën. Çka fiton Kosova, që cilat janë benefitet fatos? E para, një marrëveshje e tillë për Kosovën e kupton njohje globale se antarësohet në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Ma thuaj ti pa një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë, si ta hjekun pengesën e vetos ruse në Këshillin e Sigurimit? Ma thuaj. Ne kemi dëgjuar president. Po ma thuaj. Ne pranojmë që duhet Kosova duhet të jetë. Tjetër, tjetër, tjetër. Kosova duhet të shkojë deri në marrëveshje. Tjetër, me Serbinë. Por si Kosovë në moment se arrihet marrëveshja, do ta ndarsohemi në të gjitha organizatat ndërkombëtare. Okay, të gjitha këto janë të shënuara të deklaruara prej shtetit dhe të dëshiruara nga të gjithë shqiptarët. Okej, okay, por ne po ju bëjmë të deklaruara dhe të dëshiruara. President, edhe një herë, ju jemi, jemi përgjigje jashtëzakonisht mira, por jo për pyetjet që ju bëjmë ne. Tani, të lutem. Jo, jo, nuk jepi përgjigje për ky është një moment. Unë nuk jap përgjigje për disponimin tuaj. Jo, përgjigje ju pyetit. Po ne flas për jo përgjigje. Jo përgjigje. Në përgjigjet e mia është një moment shumë i mirë. Është një moment shumë i mirë për shqiptarët këtu. Ti jep një opinion, nuk marr vendim. Jo, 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 ti sjell përgjigje për apo kush? Ti mund të ndrë televizionin nga News 24 mund të. Atë puna ime, unë mund vit për ide. Unë do të vitë nesër të ty. Do vitën ty nesër. Po më do të kem në kom këshilltar. Në qoftë do lejosh lirinë. Në qoftë do të kem këshillumin. Se ti nuk do të blesh televizionet në Kosovë, nuk e di çfarë janë aty. Unë do vitet aty. Kemi filluar, kemi filluar. Unë dua ajrin për të transmetuar. Kemi filluar nga News 24. Irfani më lejon ajër. Ysë Belliu më lejon ajër, unë e bëj. E blej marr ajrin. Iki nga ai televizion që nuk më lejon. Tani president, ju thoni që është një moment shumë i mirë për shqiptarët. Ju deklaruat sapo deklaruat që është një moment shumë i mirë për shqiptarët. Për Kosovën, për rajonin. Moment për me arrit paq. Për Kosovën është një moment shumë i mirë. Ndiqe, ndiqe sinkronin. Kako bi rekao Bolton, si shta Bolton, a i vede përdori këtë term, se politika jashtme amerikane në periudën e më parshme, do me thëmë para Trumpit, ishte drejtuar nga disa autopilota. Kjo do të thotë në një drejtim të përcaktuar më parë dhe të pandryshueshëm.
Për herë të parë këtu i citoj fjalët e tyre. Ata janë të gatshëm të dëgjojnë zgjidhje kreative për problemet e mundshme duke përfshirë Kosovën. Određeni problema uključujući i Kosovo. Kanë që kanë ndryshuar politikën e shëndetshme dhe është thot më pas ai një moment shumë i mirë për Serbinë. Siç është edhe për Kosovën, siç thoni ju. Okej. Okay. Tani është moment i mirë ne si gazetar kemi ne mbi këtë bazë operojmë etika jonë ndryshon nga ju. Kemi etikën tjetër dhe ne dyshojmë në të gjitha këto gjëra. Që ky mendojmë që ky është një moment shumë i mirë për Beogradin. Okay. Sesa për shqiptarët. Nuk e mendon ashtu, po, okay. Jo, unë e mendoj kështu. Gabim është. Pse u gabim? Ka ndryshu, po thu qëndrimi i Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Unë mendoj se vetëm u fuqizum mbështetja e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Rasti i fundit ishte aprovimi nga Shteti i Bashkuar të Amerikës për themelimin e ushtrisë së Kosovës. Ka ndryshu për të keq apo për të mirë? Edhe pse kishin rezerva shumë vende të Bashkimit Evropian, përsërisht e bëhat në dhënë mbështetjet plot. Prandaj kjo tezë rrëzohet më një herë. Tjetra, do sinqerisht për mua shumë shqetësuese opinioni hezitues dhe konspirativ në raport me shtetet me politikën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës për Kosovën apo për shqiptarët. Ti je i sigurt do diçka se relacioni strategjik i shqiptarëve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka lënë përmes Kosovës dhe rastit të Kosovës. Rasti i Kosovës, intervenimi i lirisë Kosovës e ka përshpejtuar ndarësimin e Shqipërisë në NATO. Ti je i sigurt për këtë që ta them? Gjithashtu, do të them shumë hapur, si më thua them, largohuni pak nga kompleksiteti në raport me Beogradin. Kush do të që flet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? As e duhet ta dëgjojmë, as ta përfillim. Në fakt ka folur në Beogradi, por kush është Beogradi? Tash e 3 dekada e kemi mundur në rrafshin diplomatik. Çdo betejë me Kosovën tash e 3 vite. Ai po kthen rreth tani duhet. Pse ka humbur? Se Kosova ka qenë partnere e ngushtë e SBA-ve dhe Bashkimit Evropian. Dhe kështu do të ndodhë tash. Por në të njëjtën kohë, nëse arrihet marrëveshje Kosovë-Serbi, marrëveshje paqësore, atëherë do jemi fitues të dy palët. Dhe nëse jemi fitues të dy palët, nuk është humbse Kosova as kombi shqiptar. Nëse arrinim marrëveshjet e tillë, të gjithë do jemi fitues. Se do të lidhje ekonomike. Bushat. Po jemi për marrëveshje për një, a je për një reciproke? Sigurisht. A je për ndarësimin e Kosovës? Jo, jo. A je për ndarësimin e Kosovës në OKB? Të gjitha. Si mund të arrim shumë shumë të si mund të arrim në si mund të arrim të ndarësojmë në OKB pa një marrëveshje me Serbinë? Ma thuajte. Ose urdhëro gjema një gjeni shqiptare kudo që jeton ai, në Tiranë, në Tropojë, çfarëdo ambient që të jetoj ai le të shkon dhe le ta bind bashki le ta bind Rusinë për ta hequr veten rusë. Kemi shkuar më tej se kaq. Si? Kemi shkuar më tej se kaq. Jo. Në bazë të gjithë këtyre që thoni ju, po. Kemi mbritur në përfundime të tjera më të rëndësishme, që do të korrigjohen ose si thonë të tjerë të opozitat ande atje. Do të instalohet dhe të ndok demarkimi teknik e ke gjetur tani dy vendeve sovrane. Ti bën një krahasim dije dhe mes një problem shumë të rëndomtë po, mes Belgjikës dhe Hollandës. Ku ishte prerë koka njeriu atje, kishte ndryshuar ujë, kishte kalu ujë diku gjetkë dhe kishin vajtur rrojet bregdetare, vendosën një kufi ata për shkak që të mos vriteshin njerëz dhe të mos kalonin njerëz me varka. Ky ishte një problem shumë i rëndomt. Ju e keni marrë si rast. Unë besoj shtetit të Kosovës, unë besoj shtetit të Kosovës dhe tërë jetën time ja kum kushtu shtetit të Kosovës, tërë qenien time personale, familjare, bashkëluftëtarëve dhe gjithë. Dhe atë vend unë dua shumë dhe respektoj dhe jam gatshëm, kam qenë gatshëm dhe jam. Po s'ka dyshim njëri. Dhe jetën. Ne nuk të themi të ardhur. Në të njëjtën kohë mision i imi si presidenti i vendit është me arrit paqë. O zotë, ne nuk kemi tradhë që na thotë Rama Gomer. Shteteve, marr marr lero. Ne nuk të themi tradhë. Sepse nuk je, po, nuk je thoshte tradhtor, nuk je zot nisëm. Jo, më jo je njeriu që ke çliruar Kosovën me të tjerët. No, shoqë. Tani, ne nuk i themi dot gjëra. Nuk mund të flet mua për Kosovën dikur që gjithmonë për Kosovën ka qenë për një lloj autonomie në Serbi. S'mund të mbi apo shumë çitat moral. Kush do të qetë ai, kush do të jetojë ai? E theksova prej cepit më të lartë atje në kodin sport deri në shortet e Bajgorës, por ju si kritik Si jo, nuk jam kritikun. Okej, okay, si mirë. Unë dua të di ku shkon kjo marrëveshje. Si kjo marrëveshje arrihet mes dy shteteve sovrane. Unë jam dakord me ju. Kjo marrëveshje arrihet mes dy vendeve sovrane, ndonë jo e reciproke, Kosova ndarësohet në OKB, president. Serbia lëvizë drejt Bashkimit Evropian, Kosova gjithashtu konkretisht NATO dhe Bashkimi Evropian do të ketë më tepër poshtë stabilitet, zhvillim ekonomik. Tjetër, cili do të jetë efekti fatos i marrëveshjes paqësore Kosovë-Serbi për Kosovën, që unë gjithashtu i besoj asaj. Do të mund ndo pas saj që jo më lider duke përshirë dhe mu, me fitu vota në Kosovë vetëm duke akuzu Serbin, duke shah Serbin. Por e një lidershipi me qëndrushëm, ri dhe transformus
për shtetin e Kosovës dhe shoqërinë kosovare. Çë merret me zhvillim ekonomik, krijim vende të punës. Kështu njerëzit janë lodhur me Serbisë, Serbisë. Kemi se po keq kuptohemi zotë president. Çfarë keq kuptimi? Jo, ti po thua gjëra shumë të drejta. Mendoti se do të ndodhej transformimi mes shoqërisë. Ju po thoni gjëra shumë të mira. Ku mor gjithë ditën prej mëngjesit prej mëngjesit mbrëmje. President, ne Serbisë, Serbisë, Serbisë. Ne jemi lodhur njerëzit, duam punë. Po sigurisht. Ne rrofshin generalin e grevë. Arsimi, shëndetësia, shërbysi civil, policia. A do të them dhe unë që jam doke të dakord me ju studentët, për ndryshimin, të gjithë janë ngrevë. Për demarkimin, jam dakord. Edhe unë po të them, të shprem hapur tani këtu. Si do bëhet kjo dhe çfarë kërkojnë konkretisht ata që e përcollën dhimbjen e tyre, Vučić thot me dhimbje ne do t'i japim ato që do japim, qoftë dhe pavarësin ta njofin, ju çfarë do jepni në këmbim? Unë do të jem shumë i sinqert. Njoja nga Serbia nuk do t'jetë dhurat për Kosovën, por imbetet delegacionit Kosovës në Bruxelles, që dhe gjej zgjidhjen e pranueshme për vullnetin qytetar të Kosovës dhe një zgjidhje që garanton paqen Kosovë-Serbi dhe ndarësimin e Kosovës në organizatë të bashkuara. Ti je i sigurt se pa kompromise nuk arrijen këto gjëra. Unë këtij delegacioni do t'i dhom mbështetjen plot në kompromisin që mund të arrin për ndarësimin e Kosovës në organizatën e Kombeve të Bashkuara. Unë besoj se as liria dhe as pavarësia e Kosovës nuk i duhet pa raport strategjik me SBA-t. Dhe sot e kemi fitu, kemi pas tri procese, kemi fitu lirin, pavarësin, tash duhet hymë NATO dhe në bashkim evropian. Mu sot më duhet ma tepër NATO, si Kosovë me hymë NATO dhe në bashkim evropian, se sa që më duhet patriotizmi i rrenshëm në raport me Serbinë i kujtë qoftë. Bushat, dhe nuk duhet mbet thjesht nostalgjik i të kaluar sa po... Unë ju kam djek me shumë vëmendje edhe në intervistat që keni dhënë, zoti Thaçi, edhe në qëndrimet tuaja publike. Dhe rrëfenja që ju i keni treguar që nga fillimi gushtit shqiptarve, cila është. Do bëjmë një marrëveshje me Serbinë, që do ruaj Kosovën multietnike, që nuk do dorëzojmë asnjë cep toke të Kosovës, por që përveç këtyre, do marrim një vend në OKB, do na njohë Serbia dhe do na njohin dhe gjithë ato vendet, pesë vendet e Bashkimit Evropian. Pastaj do futemi në NATO dhe më vonë, kur të na vi koha si gjithë vëndet e Balkanit për ndimo. Pra, rëfenja është super idilike. Pajtosh? Hmm? Pajtosh? Jo. Më duket si prallë. Tani, nga ana tjetër, u fol këtu pak më parë... Mendoj se është shumë ofër realitetit. Për ndryshimin e konjunkturës ndërkombëtare. Unë nuk duhet të merrem shumë me ndryshimin e konjunkturës ndërkombëtare dhe me çka thënë Dacici apo çka komente ka në Europë, por prapë do marr intervistat tuaja. Për shembull, unë flas vetëm më shqetëson shumë kompleks. Në një intervistë. Do të mjekat kompleks në raport me Beogradin, që janë më të mëshur, më të mirë, më të bukur, më të bardhë. Jo, fare, fare, më të kuq, fare. Janë më të mirë, më të fortë të rajonit, për mua. Njerëzit më humbës të rajonit. Në këto 3 dekadat e fundit. Prandaj, dhe unë nuk po i referohem Dacicit, po ju referohem ju. Në një nga intervistat e fundit që keni dhënë me kolegun ton Fevziu, kur keni bërë këtë pikturë të madhe, keni thënë dëgjo, edhe unë do doja që të negocioni me një Serbi të kohës Miloševićit. Por, sot Serbia ka udhëheqësit e saj të zgjedhur, na pëlqejnë apo s'na pëlqejnë, dhe në raport me vitin 99, Serbia sot, dhe ky është një fakt, është shumë e pranueshme për opinionin ndërkombëtar se ç'ishte Serbia e kohës së Slobodan Miloševićit. Pra, po të shohësh ekuacionin e marrë nga fjalët tuaja, ne në kohën kur Serbia ka qenë në pozitën e saj më të keqe, nuk i kemi arritur dot këtë prallën që ju vizatoni dhe do arrim tani në kohën kur Serbia shumë më e fortë se atëre. Pra, ka një kontradikt të madhe këtu. Dhe kush është dyshimi që më lind mua nga kjo kontradikt? Ju kam dëgjuar shpesh dhe thoni, është tani momenti, e thatë dhe sot. Është momenti që i duhet Kosovës, apo është momenti personal që i duhet Hashim Thaçit? Kundështarët ju thonë gjukata speciale, okay. Roli i vetë, jo, janë, okay. Po bëjmë analizë gjitha fakteve që janë. A i duhet Hashim Thaçit? Dyshoj që i duhet më shumë Hashim Thaçit. Pse?
Ju that pak më parë që këtë do e bëj ekipi negociator. Ekipi është delegacioni shtetëror, s'është tashim thaçi. Po, dakord. Si e vendosin ata unë mbështes. Kaq. Unë nuk njoh në praktikat ndërkombëtare një lider që del që ndy gusht, vizaton rrugën dhe pastaj cakton ata që duhet zbatojnë marrveshjen që ju do ecni gjurmët e rrugës që ju kam caktuar unë. Në qoftë se ju do besonit kë ky proces demokratik, pra që palët do negocionin me, nuk kishte nevojë të bëni gjitha të tallavi që lujti gjysmën e Evropës. Pra kufi, dre... jo, leta diskutonin. Prandaj kjo është një pyetje e rëndësishme e para. Pse që ka momenti tani? Se mund mos jetë momenti tani, e caktoni ju dhe analiza na tregon që vërtet mund mos jetë momenti tani, por mund të jetë momenti që i duhet tashim thaçit. Okay. Dhe kjo rrit dyshimet. Okej. Okay. Shim thaçit, mendoj si ka qenë momenti që i ka dosh tashim thaçit me themelushtrin e qytetarëve të Kosovës, bashkë me të tjerë, një grup shumë i vogël i njerëzve, 5-6 vet, kemi filluar rezistencën. Mas pak ti privatisht ju ka dosh tashim thaçit, e kum pas jetën shumë të mirë në rrafshin material dhe familjar, po kënë filluar rezistencë kundër Serbisë për kauzën kombëtare. Tjetër, gjithaja luftë që zhvilloi, ka dashur personalisht, tashim tha që gjithaja rrezikim mbi 40 herë ku kalu kufijen, rreth 40 herë, vetëm Shqipëri, Kosovë, të blinduar me mine ushtrisë serbe, dhe ju e dini shumë mirë. Tjetër, derisa kam qenë i gatshëm me sakrifiku jetën, për gjykatë speciale, ta them të drejtën, në drejtsinë e luftës që kam zhvilluar, jam krenar dhe krenaria më madhe e jetës sime dhe e kombit tim. Nuk ka gjykatë që e cenon drejtsinë e luftës për ushtrinë shlirimtare të Kosovës dhe unë sikur të kisha në shqetësim, sikur të jo interpretimi edhe ky është e vërtetë. Ne sikur të kisha në shqetësim, unë kam propozuar, e kam votuar në parlament, kam punuar dhe kam lobuar vetëm lutem gabim. Edhe me riskun e gabim e ke gabim e ke tash jo dëgjoj tash dëgjoj. Ska jo, tash, po mëso me dëgjoj. Jo mëso me dëgjoj. Mëso me dëgjoj. Gabim e ke. Mëso me dëgju. Jo, jam dy standarde. Vetëm se sikiti këtu tash ti. Mëso, jo, se ki gabim e ke. E kemi votu me insistimin tim vetëm për mirëqenit lutëm shtetet të partneritetit me shtetet të bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Të ndërhyjsa dush pse kam ndërmend, ose kam ndërmend me dëgju desa të përmbyll. Tjetër. Ka rëndësi të gjej publiku. Po, publiku. Se ju i dini fakte. Realisht i di shumë mirë dhe plotësisht e ke gabim. Në anën tjetër, aja çka ndodh tash, për të parë, mas në 89 që Serbia ka refuzu marveshen, edhe në Vjene ka refuzu, është një qëndrim ma fleksibil për më ullë me diskutu. Unë nuk garantoj që do të arrijet marveshja, por mundësia arritjes një marveshje e egziston. Po shije është një vullnet i dyanshëm, pala Serbë thotë është do tjetë e dhimshme nëse arrijet një marveshje me Kosovën, si kur që e thashe nuk do tjetë dhurat e Beogradit njoja për Kosovën. Tash është delegacioni i shtetëror i Kosovës, do të vendosë fund parlamentit dhe po edhe qytetarët me mundësinë e referendumit. Unë kam negociuar, është e vërtetë, edhe me njerëzit e Slobodan Miloševićit në Rambuje, edhe me Gjinxhiqin, edhe me Tadiqin, edhe me Koshtonicën, edhe me Vuçiqin, edhe nesër, do të gjithë i kum kaluar. Dhe ta në betejet Kosova i ka fitu, kur ka qenë bashkë me Bashkimin Evropian dhe Shebat, por edhe kur Kosova ka qenë unike. Puna është çdo marrëveshje, lutem. Puna është momenti. Kur të merr fjalën fal. Çdo marrëveshje, nuk ndërhyra. Çdo marrëveshje. Sot në respekt ndërsjell. Çdo marrëveshje që është arrit, që ka arrit Kosova deri më tani, ka arrit përmes kompromisa dhe ka pasur edhe kritikuesit dhe debatuesit e ndryshëm, gjë që unë respektoj shumë. Por ajo që do të them, është momenti i mirë sepse ekziston vullneti nga pala serbe më ul me diskutu. Dhe ta them drejtën, gjenerata tashme nuk kanë kohë me na prit neve duke akuzuar Serbinë. Tash një mik i imi një ditë, një prej barzëve të institucione, nuk është mërësi o ministra që është, tha jemi mirë kështu. O mirë, kërë presidenti o mirë, kërë ministri o mirë, kërë parlamentari o mirë, ministrat jënë mirë, po qytetarës jënë mirë. Jeshe sigur, o të theksio, sot e ki një valë masiv të grevave në Kosovë, jo të mësot, tash e disa ditë. Dhe që të fokusohet për zhvillim ekonomik, për mirëqenje, krimi me në punës, dhe se armen, evropianët Kosovës, ne merë me izolim,
me probleme të varfrisë strateguar kosovare dhe natyrisht domosdoshmërinë për një qeverisje edhe më efektive edhe më të mirë jotë leadershipi. Po hym në probleme lokale. Tjetra, ajo që do të thënë. Po ka qenë qeveri për këto grevat, për këto prej 15 vjetësh. Sot më është momentum tjetër se Bashkimi Evropian dhe Shërbati janë unik në këtë proces. Dhe risini e këtij tjetër që edhe vetë Rusia ka deklaruar vetë kom pas takim të hapur transparent, ka qenë sekret me presidentin Putin. Në atë sallë ku ka ndodhur ky takim për që ta heqë çdo dilemë të konspiracionit të njerëzit apo të ju personalisht, është ajo se ky takim ka ndodhur pranë në një sallë të përbashku ka qenë një 50 lider botëror. E kam pyetur, çka nëse thotë? Unë duhet vetëm përgjigje për pyetjen. Po më po të rregoj pse momentumi, po të rregoj momentumi, ti s'ke durim mas më ndëgju. Dhe kam pyetur direkt. Mos pore ka qenë mirë për shtetin e Kosovës që ka ndonjë një takim i tillë pas 10 vitesh. 2. Se një forma forma tjetër kur ndonjë takim i tillë fillon një komunikim. Kosova nuk është armik i Rusisë, por nuk është as partner. Rusia ka qenë prezente me KFOR-in në Kosovë, është largu, e ka zyrën ndërlidhëse. Pyetja ime ka qenë shumë e qartë për ta. Çka nëse arrihet një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë? Cili do të qëndrimi juaj? Ne thasë kemi alternativë tjetër, do ta pranojmë atë marrëveshje. Dhe ka thonë zëdhënësi Kremlini disa ditë pas këtij takimi. Ani kum thosh shumë qartë që do ta publikoj këtë statement. Tha, ok, ka qenë korrekt, po flas. Pyetja e dytë ime ka qenë çka nëse arrihet kjo marrëveshje dhe pastaj cili do të jetë pozicioni i Rusisë në Këshillin e Sigurimit. Ne tha nuk mund të sillim mas serb se serbët. Tash si edhe ne nuk mund të sillim mas serb se sa serbët. Prandaj unë e shoh edhe në nivel të rajonit, të gjitha shtetet, se po përmend kutinë e Pandorës, gjitha shtetet, pa dallim, duke përfshi edhe Shqipërinë, se unë bisedu me gjithë pajtorë, pa dallim. Bile, bile... Se ministri është miku që s'pajtoj. Okay. Aja është problematika me vogël që në merë më unë, asë më interesë pare, është vendim autonom i qeverisë, Shqipërisë, i kryeministrit, atë debat, asë se do të futëm, unë kam këshilltar nga Shqipëria, ti falenderoj, s'm kanë dëmtu, s'm kanë hub, nuk e kanë dëmtu shtetin e Kosovës me idetë të tyre, nuk besoj se Shqipërisi vjen na e keqë nga Kosova, ti je i sigurt, dhe nuk duhet të ketë frikë kur kush prej njerëzve të Kosovës Shqipëri, as të Shqipërisë në Kosovë. Prandaj rrethonat në nivel të rajonit janë të favorshme dhe rrethonat në nivel global janë të favorshme për arritjen e një marrëveshje të tillë. Tjetër, të thëmë të drejten, unë imi shqetsua për i këthim tragedi, si ku për populizum, për ekstremizum dhe radikalizum. Unë imi mate për përpaq, se për konflikt të ri, për vrasje e luft. Dekord, por prandaj unë e quajta një prall pak e vështirë për të besu. Po prall ka qenë edhe liria Kosovës edhe pavarësia, ka qenë ndër për dikon, po ja që është realitet sot. Ne mund të fitojmë më shumë tani që një Serbi është më e fortë se sa fituam kur kishim një Serbi që lëshoi bombat gjithë komunitetin ndërkombëtar. Kjo ti të duash ti shesë shqiptarëve këtë është pak e vështirë. Mirë zotni. Ti në kohën kur kemi filluar luftën, kemi mund të thonë po a fillohet lufta kur Miloševiçi po e dje Kroacinë dhe Bosnën. Si ne të fillojmë një rezistencë? Se kemi filluar. Kemi mund të thonë po Kosovë nuk mund ta fitojë Kosova kur lirin se Miloševiçi me nënshkrimin e Daytonës është bërë njëri i ndërkombëtarëve dhe ka qenë i përgdhelur i ndërkombëtarëve 96-97. Kjo është e vërtetë. Mirë, po bota ndryshon. Ku mbet Miloševiçi? Ku përfundoi dhe ku përfundoi Serbia? Tash, unë mendoj e di që njerëz nuk janë shumë ndëgju gjërat e tilla prej neve se malet për mosh me fitu duhet rokitje, me dal këtu dhe me thonë Serbia poshtër, fashiste, kriminale, vrastare, këtë aty i diun. Ja ku më thotë gjitha. Por, unë për saktimi jemi është, imi që të punoj për arritjen e një marrëveshje paqësore. Arrihet, jam ndihem mirë. Sa arrihet, ndihem keq. Sa arrihet tash, kam i bë dikush tjetër. Por friksohem që në një rrethon tjetër do të humbum me dekada. Prandaj jam që sa më shpejt, sa më mirë, një marrëveshje qëndrueshme dhe të bekuar, e theksoj edhe një herë, se ashtu më thotë që nuk aprovon dhe nënshkruan marrëveshje kurrë me Serbinë, pa qenë në akordancë plot me SBA dhe Bashkimin Evropian. Zoti Thaçi, më bëjnë... Dhe aprovuar nga institucionet e Kosovës. Një ndërhyrje lidhur me këtë. E ide letu me dhomë, me kritiku. Ja, unë desha të them këtë që... Nuk është aqë letë se pak vedhebe. Pa të smera si përgjithë, orë dhe të letë këtu dhe... Ja, fut në kohë, për ja... A, më bëjnë një ndërhyrje për të marveshë... Nuk është stili im, këj po s'ka rëndësi. Në... Unë them, leti këthemi pak
aty momentit që ju e glorifikoni shumë, që lidhe dhe me atë që tha kryeministri juaj Edpam Haradinaj, që kufit janë përcaktu ku ka shkel. Abe, me luft me fjell. Abe. Se dhe ju thoni tashi që nuk do t'ishte bë kjo, si kur mos ishim ne, mos kishim bë këte. Mos harremi diçka. Se dhe ju për e thoni indirekt, që ishte një rrethan historike... Kufit e Shqipërisë janë përcaktu me luft, janë përcaktu me vendime politike? Janë përcaktu me luft. Luft. Si kur po. Sepse po mos ishte vendime Serbia ka qenë deri me vendime politike, po Serbia e mori minut, dhe me luft. Dhe me luft. Dhe si pa luft nuk bën. Po mos ishte. Po në fund fundet ka vendosur po pra, të kush. Këtë po them dhe unë. Asnjë shqiptar. A mund ta marroj unë un ident tash se çfarë desha them se unë nuk çfarë ku desha them. Pra, unë desha them këtë që kur u kriju mundësia, domethënë kur u bën bombardimet e NATO-s, mos i harrojmë, ishte një kontekst i caktuar gjeopolitik, se mund mos të të kishte hyrë dhe po të ishte vetëm ajo lufta për cilën thamë ne, ti mund të ishe pastrim etnik sot. Ti njofim të, apo duhet ta njofim. Pra të ndërhyri bota, të ndihmoj, për shkak të një geostrategjie të caktuar interesa. Që, sepse për shembull mund të kishte edhe fatin siç e thënë shpesh e kurdëve. Dhe një situatë humanitare. Nuk njëri, nuk ndërhyn njëri me njoft kurdët me bë. Apo ja? Edhe pse me Amerikën, jemi dakord deri këtu? Tani pikë pyetja e madhe është kjo. Që është vetëm dallim ideologjik, ata kanë promovu komunizmin, ne kemi fituar promovu luftën natëtare për lirinë. Në këtë momentin që jemi sot. Në këtë momentin që jemi sot. Mos ka ndryshuar diçka jo më në favor të shqiptarëve, të shqiptarëve të Kosovës, por në favor të serbëve, nëse mund të themi apo jo, që është një çështje që ka të bëjë thjesht ngushtësisht me ne, por që pastaj ka dhe ato pasojat e tjera që për cilat fola më përtej. Pra mos ka ndryshuar diçka dhe në këtë rast se ju flisni për një marrëveshje, gjithë janë dakord për marrëveshje. Apo jo? Po fjala marrëveshje shumë e gjerë. Ajo që është problemi është ju keni qenë vazhdimisht negociata për marrëveshje, apo me sa di un, vazhdimisht. Tani u duk sikur në fund fare në një moment të kësaj marrëveshje ku ka ndryshuar diçka në favor ju thoni të Kosovës, po dikush thotë favor Serbisë, po dikush thotë se ka ndryshuar. Hidhet një tezë që ore e myllim këtë se gjerë tani bën pazar, andaj këtej s'po e myllim dot gjërat atëherë. Na jepni ju këtë copën këtu. Dhe si që thuet me i fjalë, thaci me vuqicin u takun atje, për e them njërë metaforike, dhe shkun me harta atje, me njëri tjetërin se i cili me hartën e vetë, dhe i than, ore ti, jetë akord të kjo harta, ta presim këtë copën këtu, shtojmë këtë copën këtu, dhe këtë, a ta bisedojmë i erë dhe me këta të Trumpit këtej, apo me Putinin andej, dhe pra, ka ndryshu diçka të tilë, dhe kjo pastaj është pikpytja e madhe, se a është në favor, apo së është në favor, jo vetëm në Kosovës, po edhe në favor për mendimin tim të vizionit për botën, se unë e shofë dhe në këmë në raport me vizionin për botën, se një Kosovë e pastër, e pastër dikis mund tjetë kur, po pastrimet një keni bëdhe ju, aty sa të dush që kur morët për shtetin, e dini, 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 legjore ka pasur miku dhe këfori. Po tani edhe ato gjyqjet që për cilat flitin e ju, për flitin e ju, dhe ju ka përfol për këtë pun, për flitin, për pastrimet tik, paka shumë. Tani, po, problemi është që a mos kam ndryshu. Po mirë, mund ta kem gabim tash që datë gjën publiku, unë mendoj që se kam gabim, po do më thënë, në këtë kuptim, dështimi juaj për të ndërtu një Kosovë vërtet multietnike, vërtet në frymën evropiane, gjenda në një kompensim, se ju thoni që u myllën këto dhe do meri me halët e Kosovës, dhe nuk do meri me Serbët. Po, kush në siguron ne që nesër, po ju, po themi ju, kur themi ju, jo ju personalisht vetëm, që prapë në ndërtoni një narrativ tjetër si që flitet, përsëri në prapasken, janë të hapura që është, që pas në thotë,
Ti fusim shqiptarve atë narrativën e bashkimit kombëtar, se masi e hoqim këto të bëjmë një Shqipëri të madhe këtej me faqin kryeministra apo ku diun Ramën kryeministra. Dhe të vazhdojnë këta kush është kundra, kush na shan ne, kush na shan ne, kush na thotë që jemi të varfër, kush na thonë që na mbrapa, kush thotë që këta po bëjnë korrupsion, që po na vjedhin e kështu, thonë janë kundra bashkimit. Dhe vazhdojnë narrativa. Se unë nuk e di që ju kam pengu juve me ndërtu shtetin më të mirë fakti që jeni marrë thjesht me Serbinë. Okay. Unë mendoj që s'keni punu ju mirë. Okay. Pa marrësi se... E vërtet, po tjetër qeshtje. Tjetër qeshtje. Po para, pastremet ne ka bo Serbia, ka largu 1 milion njerëz. Mirë, ajo djetë e jo. Po dhe gjovë, atë shako, mos i me më dhe gjovë. Problemi më i madh është mirë me sinqerisht debat, po më ndihjoni një tjetër. Okej. Okay. Po pra po. Është normë minimale e respektit reciprok, më ndihjoni një tjetër dhe mos më ndërhy. Padyshim president. Dhe etikës tek e fundit. Normalisht. Tek komunikimit. Dhe ju dy jeni mjeshtër të asaj, por si të qytet. Tash, Serbia ka larguar 1 milion shqiptar nga edhe shumë mirë. Dhe ke shkruar, ke fol. 13.500 shqiptari ka vrarë civil. 400 masakre ka kryer, 20.000 grave dënuara. Unë nuk tham, ne këtë po ne po se ka mundësi ta përmbyllë ose merr mikrofonin dhe fol, po të dëgjojmë ty duke ligjëruar, në fund duar të rrokasëm edhe një medalje për oratori ose për opinionet tuaja të lira nga presidenca e Kosovës. Dhe okay. Do na e bëj këtë po më vonë. Unë vazhdoj me besu. Sikur ju që besoni. Në demokracinë qytetare dhe në shtetë multietnik. Prandaj, mos këtë dilema këtu jo via kufin via etnik, ose jo. Kosova do tjetë multietnike me shpirë dhe karakter dhe realitet. Dhe demokracinë qytetare. Unë nuk mendoj që për shqiptarët do ishte mirë që ende të kemi një Serbi të Miloševićit. Unë jam kunder kur do që tjetë edhe armiku të mos të aketi njëri të tilë në krytë shtetit vetë. Strategikisht kemi fitu ne me gabimet e ti. Kjo është mëse e vërtet. Por sot Kosovë është e lirë. Unë vazhdoj me besu që në të mirë në të Kosovës, edhe të Serbisë, edhe të Shqipërisë, edhe të gjithve, është një mendim i hapur, jo i mbyllur dhe izoluar dhe i mendimit e se kaluarës. Por një opinion dhe mendim i hapur, që ha perspektive për mundësinë e arritjes e marrëveshjes Kosovë-Shqipëri, Kosovë-Serbi. Një marrëveshje tjetër është mirë për tërë kombin shqiptar dhe sërb. Një paqen mes dy kombeve tona në kuptok paqen e Balkanin për ndimor fatos. Jam i bindur dhe paqe për hershme. Prandaj, nga një armicije për hershme në mes Kosovës dhe Serbis, armicija nuk ka qenë Tiran-Beograd. Tiran-Beograd kam pas tensione për shkak Kosovës. Ky relacion i përmirësimit të raporte u kalë përmes Prishtinës i Beogradit, me shqiptar kalë përmes Prishtinës. Prandaj kotë përmendni këtë kryeministër, atë kryeministër ose zotin Rama. Marrveshjen nëse arrihet, dialogun dhe marrveshjen e arrin liderët e zgjedhur të institucioneve të Republikës së Kosovës. Natyrisht në një bashkëbisedim të hapur, informues, siç ka qenë edhe më herët, edhe me autoritetet e Shqipërisë, edhe të rajonit. Tjetër, kjo frikë për gjendjen e shqiptarëve aktualisht mu më shqetëson. Kur kanë qenë histori dhe vetë shqiptarët më mirë të radhitur dhe më mirë? Shqipërinë e ki NATO, perspektivë sigurt për bashkim e Evropian, nëse të kalen këtu problematikat politiket pa nevojshme dhe të zhonshme. Shqiptarët, plotë, veç me mbështet leadershipin e Kosovës, kaq, kushdo që tjetë, qoftë në kryet e institucionë për kase, qoftë deputet, qoftë kushdo që tjetë. Tjetër, Shqiptarët Macedoni, edhe ta po futën jenë në NATO, kur kanë qenë më mirë? Gjitha hapsirat, fatos. Jo, e thotë, NATO janë më mirë sepse janë NATO më burë. Po mirë mërë ti kua, të thua Shqiptarët keqën për të lasë. Jo, të thua Shqiptarët keqën për të lasë. Organizatë ushtarake, jo, ushtarake, luftesh. Lutëm, ti po thua Shqiptarët keqën dhe gjendje të sfavosh. Unë du gjendje Shqiptarët jetojnë mirë. Po mirë dhe mirë. Po nuk mund jetojnë Shqiptarët. Lutëm, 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 shikaj statistikat, pastaj bindesh. Unë jam kundër Premier League, po po ta them. Jeni kampion. Të lutem. Aja që duhet të them o kjo.
Shqipëria në NATO, kur më mirë nuk ka qenë, drejtim sigurt për perspektivë europiane. Kur të largoni problematikat e juaja politike, më lëvizni më shpejt. Tjetër, shqiptarët në rajon, në Maqedoni po futen NATO, kanë luajtur rol të rëndësishëm gjeopolitikë. Pse u bë? Po nuk mund të arrish të ardhmë ekonomike pa qenë një vend i sigurt. Është Turqia ka qenë edhe po bë diktaturë diktatorë. Raport gjeopolitikë fare, raport gjeopolitikë. Është plotësisht e pa. President, lutem. Të futim edhe në Marzi do të tërë hapësirë shqiptare, kudo që jetojnë, ose janë në NATO, ose jetojnë, ose NATO është aty, siç është rasti me Kosovën. Tash mbetet perspektiva evropiane, që do të jetë jo e lehtë, sepse duhet në reforma të mëdha. Janë të rëndësishme reformat që bën Shqipëri për drejtësinë dhe kanë marrë një duar trukitje, mund të them të jashtëzakonshme, kudo në edhe SHBA, edhe në Bashkimin Evropian, për gjitha shteteve. Ndërsa tjetër, është punë juaja. Tjetër, sepse kjo është përsëri besoj. Problemi është marrëveshja paqësore Kosovë-Serbi e fuqizon dhe ndihmon Evropën, i bën mirë Evropës, nuk e dëmton. Unë do të jem shumë i qartë. Te Bashkimi Kombëtar. Unë fort, të them drejtën, unë më fort i besoj hapjes dhe të heqjes kufive sesa ndryshimit kufive. Po. Është mendimi jam, vizioni jam evropian. Për me Shqipërinë, po me Kosovën, po, për këtë rajon. Jo, jo, edhe me Serbinë kom. Po pse kjo është i njëjti parim duhet të funksionojë. Po, i njëjti parim. Po. Edhe me Shqipërinë dhe me Serbinë të i kemi një standard të hapjes së kufijeve sipas karakterit të shpirtit evropian. Po, për çfarë? Jo, jam për konfederatën me Serbia, ne i kuaj Jugoslavisë. Me Shqipërinë. Po vetëm jam që të hapen konfederatën me Shqipërinë. Nuk jam për ndryshim kufijeve, i besoj shtetit Kosovës, i besoj. Por jam për hapit kufive, jo për ndryshim, për demokratizim dhe të ketë lëvizje të lirë të njerëzve. Jo për bashkim, shqiptar, jo për bashkim. Unë i besoj shtetit Kosovës, i besoj që shqiptar dhjetar me shumë të afër do të jetojnë në një hapësirë pa kufi në familjen euroatlantike. Kjo është. Publicitet rikthehemi. Jemi rikthyer, zoti president. Bisedimet tuaja me presidentin Serb Vučić për një marrëveshje midis Kosovës dhe Serbisë kanë kthyer lojtar, ti kthemi edhe një herë këtë moment, ja, se e parakaluan në bashkëbisedimin që ju bët me debatin që bët me Bushatin, kanë kthyer lojtar të padëshiruar në skenën politike ku ne përpiqemi të shkojmë, në perëndim në Bashkimin Evropian që citoni ju shpesh. Rusin. Jo pse ju bët fotografi apo biseduat. Është detyra juaj. Jo, është detyra juaj. Por, duket që lojtari më famkeq në raportet, po sidomos i cili po përfiton shumë me Trumpin president, është presidenti Putin dhe Rusia, autokrate. Dhe që pëndryn shumë dhe që duket që intereson shumë këj problem. Nga Ukraina në Bielorusi ka konflikte të hapura i përpiqet në përmjet një eksperimenti, si që po thonë analistët të ndërkomtarë, një eksperimenti në Kosovë, me Kosovën dhe Serbinë, laboratorik në epruvetë, të bëjnë realizimet që do Putini. Ju kini kontaktuar dhe vetë, përveç atyre dy përgjive që na dhatë, a kini më shumë për thënë, se duhet që me Putinin dhe pse ky është do që të bëhet kjo punë pa tjetër. Rusia mund rikthehet në skenë vetëm me një rast. Rusia është jashtë këtij procesi të udhëhequr nga Bashkimi Evropian e të mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E theksoj, jo rastisht ka ndodhur ky takim në nivel të presidentëve, takim i hapur, i përcjellur me fotografi edhe me bisedë që unë e kam prezantuar në opinionin publik. Kaq. Unë mendoj se një marrëveshje Kosovë-Serbi do të ishte e pavlerë për Këshillin e Sigurimit për të hequr vetëm pa një mbështetje ruse. Dhe nëse ne mund të arrim këto, mendoj se do ishte me interes geostrategjik edhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe për Bashkimin Evropian. Po procesin e uheq Bashkimi Evropian askush tjetër e mbështet plotësisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si mund të rikthehet Rusia në lojë, nëse pajtohemi me organizimin e konferencës ndërkombëtare. Përmjet presidentit Trump dhe qeverisë ndryshimit në Shtetet e Bashkuara. Rusia mund të rikthehet në lojë përmes nëse organizohet ndonjë konferencë ndërkombëtare. Atëherë
pola kosovare kërkon pjesëmarrjen amerikane, pola serbe kërkon pjesëmarrjen ruse, edhe pastaj aty nuk ka marrëveshje. Kaç? Vetëm një konferencë ndërkombëtare, lutem, vetëm një konferencë ndërkombëtare rikthe Rusinë aty. Tash u heqet procesi nga Bashkimi Evropian. Në fund arrihet marrëveshja, shebat e mbështesin se mbështesin, Rusia mbështet se mbështet. Dhacet. Në anën tjetër, duhet të përsërisë edhe të tjerat. Ne do ta përmbyllim. Kutia Pandorës është e hapur. Marrëveshja Kosovë-Serbi e mbyll kutinë e Pandorës. Lutem. Tjetër. Marrëveshja Kosovë-Serbi, një marrëveshje përmes dialogut dhe paqes, mund të jetë një precedent pozitiv. Krejt rajoni e mbështet marrëveshjen Kosovë-Serbi, gjithë liderët, pa asnjë dallim. Maqedonia dhe më fuqishëm, kam biseduar vetë me kryeministin Zaev para 3 ditë në Davos edhe në Shkup. Tjetër, nuk do të ketë asnjë efekt domino. Ne nuk pretendojmë ndryshu kufi, me bondi dhe markim edhe teknik, po kjo marrëveshje do të ketë edhe substancën e vetë. Do të ketë çështjen e të zhdukurve, të zhvendosurve, trashëgiminë kulturore serbe, artefaktet arkeologjike, zhvillimin ekonomik, kulturë, shëndetësi, do të jetë një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe çështja e demarkimit të kufijve do jetë vetëm një nga pikat, por pika parë e marrëveshjes përpos preambulës që do të kuptohet ndryshimin e rezultatit 2044, do të jetë pika parë e marrëveshjes që Serbia dhe Kosova njohin njëra tjetrën si shtete të pavarë dhe sovrane në territoret e përcaktuara. Që të mbrini këtu president. Dhe tjetër që dëshoj të më përsëri, tash problemet globale nuk i përcaktojnë shqiptarët, nuk i zgjidhin shqiptarët. Por marrëveshja Kosovë-Serbi e fuqizon paqen, stabilitetin në Ballkan dhe jep një vlerë të madhe Bashkimit Evropian dhe interesit strategjik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për zgjerimin e NATO-s edhe në Kosovë dhe në hapësira tjera. Okej. Ta zëm se kjo marrëveshje, jemi okej me gjitha këto që thoni ju dhe duhet bërë patjetër. Si do t'ju thoni ju këtyre faktorëve? Të lutem regjia, faktorëve më të rëndësishëm që ke atje vetë ti. Nuk mund të mbinë, jo ti, po nuk ka njeri në botë që mbinë mund që Washingtoni punën për interesat e Rusis. Jo, thoni që Washingtoni po punën për interesat e Rusis dhe kjo gjithë shka që ka këtu, po ndodhë në shërbim të servis. E tham dryshe, ju e interpretoni këshu. Regjia të lutem sinkronin kadrë. Qëfar borgjë tjetër ju kemi këtyne që kanë ra për liri, është e thjeshtë, ju kemë bërë që me e forcu liri, ata për cënë ata kanë ra, me e forcu shtetin, me u forcu e shi popull në ekonomi, në politikë menshme, tjashme, me e rujtë Kosovën, me e rujtë në teritorin e vetë, edhe kufit e vetë, me e rujtë pa prekshëm prej kurkuj. Kallet janë forë cilët kanë betur gjallë, ja ku i keni shumë për i tyre cilët janë në general të shtisirin të arët Kosovës cilët, inshallah nuk e bjenë kërë zoti me luftu, po prap janë të gatë shumë i balavacim servisa dhe mi tha jo, mus me i ma në Kosovë. Lëvizjeve të vendosje me lidhën demokratikit Kosovës do të vazhdojnë të insistojnë për një rezolut e cila e mbronë Republikën e Kosovës, angazhohet për të drejtat e shqiptarve në Preshev, Medveqë dhe Bujanos, por në të njëjtën kohë edhe kërkon që të ndërpritet kjo lojë rrezikshme me presidentit Thaçi, i cili hyn në dialog pa parime me Serbinë dhe pa mandat nga kuvendi i Kosovës. Me këta e ke, ju kini ke biseduar me këta? Lutëm. Mas pori du të sërej diçka dhe ju e dini shumë mirë besoj se gjdo marveshje që Kosova e kanë nënshkruar tash e dy dekada me bashkësinë ndërkombëtare prej Rambujes e tutje deri sot edhe themelimin e ushtrisë e kanë nënshkrimin tim ose dhe vetëm ose me të tjertë në nga Kosova. Gjitha ato marveshje që këmë nëshku me bashkësinë ndërkombëtare, unë mendoj se kanë qenë mirë për Kosovën dhe besoj se kanë qenë rezultate e Kosovës, sepse kanë qenë koordinuara me SHBA-t dhe Bashkimin Evropian dhe NATO-n. Prandaj, gjitha këto marveshje kanë pas kundështarët e vetë në Kosovë, kanë pas kritikusit e vetë. Por mos priti kërkush në kitë botë, asë në botën shqiptare, që një marveshje paqësore. Kosovë-Serbi do të ketë aplaudimin unanim të një shoqënie. Nuk di në marrëveshje në botë që ka ndodhë, sot për një marrëveshje për ambientikun që ndodhë, ka kritika. Për në ngrojnë globale, ka kritika dhe ka thyrit marrëveshjeve. Ka për të zonë me Shebat me Iranin.
ki një vendim, kujdo qoftë, ki kritik, na duhet mësojmë me kritik dhe më opinion. Po janë shumë, zotë prezident, ata janë opozita, janë shumë. Po gjithë janë, lutëm, gjithë janë për dialog. Janë shumë. Të gjithë pa dalemi, janë për dialog. Pa preksmërin e kufive, tonë. Orë, Ulli, të gjithë janë për dialog, janë për negociata, janë që ndohë në fund të procesit një joja. Nuk duhet me para gjyku. Unë i besoj këti procesi, jo heqë bashkimi evropian. Ma gjeni tjetër partnerti më të besushëm se bashkimin evropian dhe mbështetjen e SBA-ve. Ma gjeni me kënd me punu. Unë du mas se marrëveshje që Kosova të hapë ambasadën, edhe në Moskë, edhe në Peking, se na duhet kënë një joja globale. Po letë me kritiku. Hajde me letë ma sjetë dikush një njoj e shtesh për Kosovën. Letë ma garantot dikush më antasimin e UNESCO dhe... A mund t'i bëj një ndërhyrje thjesht duke unis nga fjallë tuja. Ju flisni për marveshje. Dhe gjithë edhe unë marveshjen. Problemi ku nuk bim d'akord është kostoja e marveshjes. Aba jo, kostoja. Tani unë nuk po i referoj mas Albin Kurtit, as Haradinajt, po ju referojmë juve. Juve, qërë thatë sot? Minut, të mbaroj se të lutë. Ideja, juve sa po thatë këtu pak më për para, që unë nuk e diskutoj ndryshimin e kufive në veri me Mitrovice në me këte. Pra, me një ndryshim të atile, thatë ju, unë nuk bëj marveshe. Pra, këtë kosto, se marveshe, ajo mund jetë okej, u arritë ajo, e morë në ta Mitrovice në gjitha, u arrit paqa, gjitho gjënë regullë. Po është kostoja. Ju vetë nuk e pranoni këtë kosto. Nuk po flasit për kosto ndërkomtare, ku tia Pandorës hape, nuk hape. Ju vetë nuk e pranoni, okej. Po dhe ju vetë nuk e pranoni këtë. E është qytim teori ku tia Pandorës, u lumë diskutojë. Jo, okej, po të qëndrojmë të kjo. Po shte pa qëndrushë. Ju vetë thatë që unë këtë nuk e pranoj. Tani, këtu ka kontradikcion, apo jo? Sepse, apo do ta vendosin ndërkomtarët këtë Kusht do të vendosi? Kusht do të vendosi këtë ndarjen, pastaj sepse Serbët budale nuk janë që të tjapin edhe Preshevën, edhe Bujanovcin, edhe Pavarësinë. Tre pjesë tonat dhe të nëzdo amazin e ty. Këtë e di dhe bufi që s'ka... Edhe të njojnë, të njojnë, po në amore këto tre pjesë. Atë përgjishëm. Okej, përgjishëm. Për këtë po kërkojmë gjithë njësorë. Cilat jenë përfitimet e Kosovës? Ne. Kosto ja përflasën, jo përfitim. Unë për përfitim, jo për kosto. Prezidenti për logaritën? Qëtëm, edhe kosto. Po, tatë, flasë mos pari për përfitimet. Cilat të tjenë përfitimet? Përfitimet dhe tjenë jo të përkoshme, po të përhershme. Njohja nga Serbia dhe tjetë, tjetër, antarësimi i Kosovës në organizatën ndërkumtare që në kumëtë njohjen globale, tjetër, do tjetë antarësimi i Kosovës në të gjithë organizatat ndërkumtare duke përshqia dhe Interpolin dhe UNESCO-n, tjetër, perspektiva sigurt evropiane, tjetër, perspektiva sigurt dhe fatë shkurt antarësimi në organizatën e kombëve të bashkura, Preshevë dhe Bujanovci bashkan gjitë në Kosovës, dhe në asë një rëthonë, nuk lejohet se nimi asi Gazivodës, asi Veriut Mitrovicës, asi Trepqës, shtu që por në të njëtën ku, në të njëtën ku, tashim betë delegacionit Kosovës, që ta gjithë zidhjen kreative, se jemi bindu se Serbia nuk e një Kosovën dhe nuk e japë si dhuratë. Pra ndaj duhet një kompromis që duhet të punojim të gjithë, një kompromis standardit evropian dhe të pranushëm edhe për SBA-t dhe bashkimin evropian. Unë i nëzora faktor politik. Fatosin, në të rjezë po gjenë, a me ndonë si kanë qenë prej, me ndonë si këtu kome kanë lindu kështu në këta kufi që jam? Jo, naturisht. Jo, zhiskutohet të fare. Unë jemi me ju. Ushtrinë, mështetën dërkomtare, ushtrinë dhe mështetën dërkomtare. Prezident, shumë pak janë vendet të cilat kanë qenë. Via diplomatës janë. Pjesa dërmuse e shteteve. Lindja e mesme e shtetit dhe gjithë. Këto ne i dim. Dhe ju për në thoni kjera shumë të bugra. Kufit e Kosovës e Shqipërisë. Nuk i ka përca këtu qytetari asë i Kosovës e Shqipërisë. Për juve keni bëjnë deklaratë. Sot që thoni, veri ju nuk lëviz. Nese ne do të takohemi dhe u bërë marveshja. Kush, deri i kësë janë përca këtu këto? Mos me interpretot deklaratët e mi. Unë i qëndrej vetë matë që thash unë personalisht. Una, ju. Unë dhe të vetë matë që thashtë unë i qëndroj, jo interpretimi të uaj. Ju lërgoni, po e mund të avendosi negociatorët, thoni ju. Këtë, unë i dhëmë për shtetje plotë delegacionit Kosovës. E di që një uja nuk do t'jetë dhurat, do t'punoj dhe do t'investoj dhe do t'i mbështes në një kompromis pra nushën për palit që qëndrejt një ojës e reciproke dhe mbështetur nga shërbate e bashkimi evropian. Unë i unëzora aty, zoti prezident, faktor politikë.
në Kosovë. Po dhe faktorët e shoqërisë civile dhe opinion berës kanë një dëngje. Të lutëm sinkronin tjetër. Ja, mendon vetëm soroj. Gjatë një çrek shekulli në politikën kosovare që vendosur një parim që nuk bisedohet për të rësinë toksore të Kosovës. Hashim Thaçi mund të mos e dinte këtë, siç nuk di për shumë gjëra, por kjo nuk e absolvon nga përgjegjësia e as nga obligimi që të ruaj parimet që janë ndërtuar më herët, janë treguar si të drejta, i kanë sjell dobi Kosovës dhe nuk duhet të ndërrohen derisa vendi të bindet se duhen parimet e tjera. Ka një çerek shekulli që tashmë është elaboruar, pse negociatat me Serbinë nuk kanë kurfar ardhmërie, mbi parimet e ndarjes etnike dhe rri rregullimin territorial, nuk i bëjnë mirë Kosovës, nuk u ndihmojnë serbëve të Kosovës, në fund nuk i ndihmojnë as Serbisë. Implikimet negative për regionin që nga Bosnja deri në Maqedoni janë edhe më të tmerrshme. Negociatat me Serbinë kanë mundësi dhe nevojë të vendosin mbi parime të tjera, të paprovuara deri tani. Në vend të parimit të ndarjes mund të ndërtohet parimi i bashkëpunimit në barazi, por për ta bërë këtë, duhet edhe një parim tjetër, largimi i ignorancës. Pra, zoti prezident, faktor politikin e nxorëm dhe faktor opinion berës, vetoni nuk po e lemte politika, po është opinion berës. Unë të teksova dhe njerë, delegacioni Kosovës... Unë tërësia territoriale, pra të gjithë, ndoshta keni drejt ju do, po, i këtë për kjo. Delegacioni këta... Kosovës përbet për njerëzve të zgjedhur nga populli dhe jo për njerëzve që i ka hedh populli nga parlamenti dhe nga gara elektorale me ndeshkim. Në një. Nuk është fair. Plotëm. Nuk është fair. Plotëm. Goditje në mbres, tjetra. Njerëzit që janë jashtë rrjedhave gjithashtu s'kanë ndaj ndikim. Parlamenti është ai që... Parlamenti është ai që vendos. Unë dëgjoj opinionin e së cilit. Dhe shoqëria civile është integruar në këtë proces. Dhe është integruar shumë mirë. Prandaj, Kosovës i mbetet ja mbështetje këtij delegacioni, Shqipërisë i mbetet ta përcjell nga afër dhe ta mbështes marrëveshjen që është e pranueshme për SBA dhe Bashkimin Evropian dhe ta them tjetër, unë është ta delegacion shtetëror, nuk jam monarku që përcaktoi rregullat. Unë besoj në mundësinë e arritjes së një marrëveshje Kosovë-Serbi. Kaq. Kush nuk beson, po nuk mund të mbështet mu patriotizëm të rrënshëm dikush që mu ka bë presion me pranu autonominë e Kosovës në Serbi. Ose që i kanë bërë presion presidenti Rugova me do një zgjedhje të Serbisë, ndërsa tash leto me kritiku, shumë leto me kritiku, po leto me dhonë përgjigje si mund vije dete njoja reciproke Kosovë-Serbi, si janë të arsuat Kosovë në organizatën e kombëve të bashkura. Unë nuk e përqafoj dhe refuzoj njërë kategorike anti-amerikanizmin e individve të saktuar ku do që jetojnë të theksova prej Konispurit dhe në sholë Bajgorës. Ndërka që ishë opozita, ishë njëri rëndësishëm i djeshëm, ishë ministri i jashtëm i Serbisë, Vukere Miq, thotë dhe i që ju dhe të tjerët, Vuqish ju, po dhe është Tirana, zyrtare, kanë probleme personale që e bëngë të gjithë. Të lutem regjia. Pa lera se të lutem. Wolfgang Petrich punon në nivelin e bashkimit Europian. Tony Blair, si ish kryeministër britanik, punon në të gjitha nivelet dhe me të gjitha palët. Në Amerikë është Corey Lewandowski, ish drejtuesi i fushatës presidenciale për Trump, i cili drejton një firmë konsulence në Washington. Lewandowski takoj Vučićin në Beograd dhe loboj në Washington për ndarjen e Kosovës. Mbi të gjitha, Alexander Soros përpiqet të bindë përfaqësuesit e demokratëve në SBA për ndarjen e Kosovës. Ata e kuptojnë se antarësimi në Bashkimin Evropian është një rrugë e gjatë, kështu që kanë vendosur prioritete të tjera. Vučić po thellon sundimin autokratik, Thaçi po përpiqet të qëndrojë në pushtet dhe Rama i bie fyllit të nacionalizmit. Pavarësisht akuzave verbale publike, këta punojnë shumë ngushtë me njëri tjetrin pas dyerve të mbyllura. Por nuk mund të ndërtosh marrëdhënie të qëndrueshme dhe të mira mes dy popujve, duke i nxitur njerëzit kundër njëri tjetrit me retorika luftarake. Historia e ka provuar këtë jo shumë larg në kohë. Në fillim të viteve 1990, kur Slobodan Milošević dhe Franjo Tudjman mbajtën lidhje të ngushta dhe biseduan për ndarjen e Bosnjës pas dyerve të mbyllura, kjo përfundoi në një katastrofë. Rusia ndoshta do të kërkonte një çmim shtesë. Veç të tjera, shpërcaktimi i kufive ndërmjet grupeve etnike në Ballkan nuk do të mbaronte, sipas shembullit të Kosovës dhe Serbisë. Përfaqësuesit e Bashkimit Evropian e dinë se një pikpamje e tilla afat shkurtër në plan afat gjatë është një recetë për një destabilizim të përtërir të Ballkanit. Vlerësoj mundësinë në 50%, sepse ka kundërshtim të fortë, si në Serbi dhe në Kosovë,
shumica e popullsisë është kundër kësaj marrëveshjeje. Në Serbi është kundër edhe kisha ortodokse. Do doja që politika europiane të kthehej në perspektiva afatgjata dhe të mos bënte zgjidhje të shpejta. Janë zotë prezident përfundimet e një politikanë në të diplomatik karriere. Jeremi që ka bo një dobi tjerë zakonshme dhe një favor tjerë zakonshme apo një pun pozitive tjerë zakonshme për Kosovën. Se, pytja dërguar këti në GND për Kosovën, për në rrasë në shpotës e pavarësis, në kaloni një mundësi tjerë zakonshme që të fitojmë atë që është edhe në rafshin ndërkumtarë. Kështu që e para, këj ka bo një dobi të madhe Kosovës, ndërsa, kur ka qenë ministrë, ndërsa ta është të thamë drejten nuk ja vlerë asë për të diskutuar, sepse asë nuk kanë rjedha, asë kanë, dhe unë nuk jam këtu për të komentuar opinionet e Sicilit në Serbijë, në Kroatië, në Shqipërisë, unë këtu kam opinionet e veta, unë i dëgjova, i dëgjoj të gjithëve me respektin më të madhë, ndërsa pa qenë tavolin e ki shumë shtirë me ndërtu qartësin, konspiracionin mund të ketë poshtë e lartë, por aje që përsëri mund të themë, procesi ka qenë, është dhe do të mbetet transparent, nuk ka takimet e mbyllura, është delegacioni shtetëror i Kosovës, unë i dhomë mbështetje, kur të kërkohet presidenti me qenë atje, ju thatë prej ashtimit rralla andy, unë i kom fituar zgjedh për mandat tret, e ja kom dhe të tërkuj kryeministrin me u heqë qeverin. Kështu që nuk e kam atë ego të temë atje ose këtu. Po shtetin e doni ju zëtani, nuk jeni... Po kur t'jesh politik nëse nuk e do po shtetin, atëre do jesh idioti më i madhë. Nëse rrinë e... Nërkajt në Shqipëri, sot i prezent... Nëse rrinë e politik dhe t'jesh politik, mos kesh ambicje, do ishë njeri ju ma budala. Oke, ishë faktor të rëndësishëm të djeshën politikë. Do ta shesin moral, ata që shesin moral të rëndëshëm. Ilir Meta si prezidenti i vendit Sali Berisha, ishë kërëministri, dje. Dhe më thënë janë fort kunder kësaj ides tuaj dhe projektit për të korektimin e kufive, ndryshimin e kufive. Ndërkohë, duke që në Shqipëri ju keni një aleat dhe mik të afërt në këtë pikpamje që është i bashkuar. Po të vëmëre, era edhe me kujdes, me një kujdes shumë të madhë, që është Edi Rama. Që me ndoni tani për faktorin shqiptar? Në porëm, më bështes fuqishëm takimit e dy qeverive që po rezultojnë tash edhe me, mund të them, progres konkret. Dhe qeverisë e Shqipërisë dhe qeverisë e Kosovës. Unë me gjithë këta që ju i përmenet komponuar në kohë të ndryshme, në rëthonat të ndryshme dhe në përgjësit të ndryshme. Kemi pasur angazhimet e përbashkëta të regulacioneve tona në kohë krejtë të ndryshme. Nuk do thotë që gjdohe kemi qenë në një vi apo në një pajtushmëri 100%. Të azomën e këmë nëshkru Rambujen, të tjerët kanë qenë kundë në nëshkrimit e Rambujes, ka dalë mirë, ka ndonë bombardimet nga NATO. Tjetër, Kosova sot ka institucionet e veta të zedhura, të cilët institucionet që kanë shpallë dhe pavarësi. Dhe Kosova është autonome në vendimarje. Qila ime për leadershipin në Shqipëri është të afrohen me atë të i përmenje tjetin, në të punojnë për perspektive evropiane, e Kosovën të alonë rahat. Ka rukimin e vetë për NATO dhe në bashkim evropian, por që duhet punojnë në gosht për integrime evropiane, integrime edhe komtare. Edhe Shqipëria pozicionin saj duhet jetë shumë i qartë, dhe do t'jetë, jeshtë i sigurët, në fond. Shqipëria është pjesë e NATO-s. Nuk mund të ketë më qëndrim individual, por duhet a ketë në përpushmëri me shtetet e NATO-s. Dhe e qëndrim dhe të jetë një marveshje e arritur mes Kosovës Serbisë, e pranuar prej palve dhe mbështetur nga Shqebat dhe Bashkimi Evropian e NATO, dhe Shqipëria dhe të mbështetë. Mund ke deklarime ditore, po është lartë, folklorike, patriotike, por në fundit këtë dojetë atë qëndrimi i shtetit shqiptarë. Një marveshje pranuar për Shqebat dhe Bashkimin Evropian, mes Kosovës Serbisë dojetë e përshëndetur, e pranuar, fuqeshëm edhe nga Shqipëria. Sigurisht, por do më thënë, Lenja Rad do t'ishte nga anë e Shqipëri do ishe më mirë, se dhe ne kemë problemet të nëjtë. Nuk mendoj që interferimet e Prishtinës në Tirana, apo të Tiranës e Prishtinës, janë të shëndeshme. Dhe dhe tash është arritur, se gjithë një jemi me një tjetër, në gjithë jemi kolegë, jemi miqë, mendoj se do ishte do bëshme që të vazhdojnë e respekt, i ndërsjelë
Okay, i shtetëve për kace dhe natyrisë punë dhe sidomos me qeverinë dhe bashkët. Zoti Rama thotë që do bëhet deri 2025 të bëjmë konfederatë, patjetër të mos presim bashkimin evropian. Te kjo ide ju jeni i kundër siç. Unë besoj shtetit të Kosovës, i besoj që ku jetojnë shqiptarë do të ketë një hapësirë pa kufi në ombrellën evropiane të NATO-s. Sikur që besoj që do të kemi një rajon të tillë në të hapësirat. Zoti Thaçi, sepse tek e fundit çfarë është atuja juj ma e fort në këtë diskutim. Ju thoni që po e vendosi Amerika bashkë me Europën, dojë nënshtrojemi, dojë nënshtrojnë dhe tjerët, dhe kjo është në të mirën tonë. Bashkëpunimi me Shërbat nuk është nënshtrim, është partneritet strategjik. Më falë zotëri, të amaroj. Dhe sikur se kjo ndodhë në gjithë politikën tonë, që më shumë në bëjnë politikë me Europën, se sa me Shqiptarët. Do më thënë, s'ka rëndësi, unë po të kemë mbështetjen e Amerikës, ambasadorit Amerikanë, të Trumpit, të Merkelit, nuk ka rëndësi se qënë Shqiptarët. Do më ndjehet kjo në filozofin tuaj, që po e thënë ata. Në rastin konkret, që është rast akoma me i math, për mendimin tim, prapë duhet kemi ca dyshime, sepse shumë vendime që janë marë, që dhe nga Evropa, apo jo, ka rezultu, si që tha i, në dizast. Letë marim, për shemë, edhe nga njerë në dëmë të njërë populli, edhe në favor të një tjetëri. Dhe në këtë rast, hajta diskutojmë. Nuk për marë, për shemë, letë kujtojmë edhe ndërtimin e shtetit Izraelit. Apo jo, u ndërtu një shtetë, e vendosi Europa, për disa arsye 1-2-3, kështë pas dhe pikërisht gjitha të dramën e holokaustit, por u bo një dramë për një popull tjetër, që sot e kësaj ditë është plagë e madhe dhe nuk zgjidhet. Do më dhënë, në termën e fatgjata, kjo është një problem që duhet të paktën të shohim me dyshim, se mos ndoshta duhet edhe të gjykojmë si pas kontekstit vetë, si mendojmë ne, që e ndjejmë ne, jo këtëm si vendosë Trumpi, se sot del Trumpi vendosë këshu, vendosë i për murin, dje nuk ishtë, ata tjërët janë kundra murit, dhe do kemi një zgjedi. Edhe këtu i kemi dy mundësi, Fatos, o duhet arri marrëshje Kosovë, Serbi, një marrëshje pasësorë që njohin një e tjetërin, o duhet del ideja ndërtimit një muri Kosovë-Serbi, s'ko këtu ndërmjetësum, nuk ka status quo dhe konflikt në ngërje. O në një marrëshje të paqës, o zëri këtyre ekstremisë radikalive dhe populistave, dhe të ndërtojnë një muri me Serbi. Dhe të shohëm në lëtëm. Jam i demokratizu. Po një murë është gëtë të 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 të. Por, nëse më lejon, në formë pytjes dhe të kësha bisedu, bashkë bisedu. A je për marrëshje pasore Kosovë-Serbi? Pa dyshim. Parim, le substancë njerë. Më parim, a pajtoj. Pa e thashtë, që aje. A je që ndodhë një e reciproke? Sigurit. Parim, a pajtoj që marrëshje Kosovë-Serbi si edhe ma te për paqë në tërë Balkanin për endimorë. Varë nga Kosto. Varë nga Kosto. Dhe substancë, bise dëmë për më tonë. Po bise dëmë për substancë në tonë. Ka shumë rënsi. Pajto është një marveshje e tilë pasësore, që si edhe ma tje për poshë dhe stabilitet në Balkan, duke të rëgu, që mendimi jemë dhe besoj plëcisht, që kutinë pandorës e mbyllë kjo punë, nuk jo pëse është e hapur, është precedent pozitiv. Dhe në anën tjetër, pajto plëcisht me ty, nuk dhëtë këtë vija, kufim me pozët të vijave etnike. Jo, në duhet shumë. Në gjithë mëna ka në godinë. Jo, në duhet shumë. Brandaj për përfundim yllëse me sigurisë se kudrinit. Për pandorën e kemi këtu, e kemi në Bosnjë, e kemi Macedoni, e kemi me Greqinë, e kemi me gjitha. Po përse se diskutojnë një qeshtë në Greqisë e keni ju. Fjalla vjenë. Që një i kjetërën e akuzon një traktor, kush vjen për shtetë, kush dhe në opozitë akuzon tjetërën në traktor, kush vjen për shtetë, po në përmizil, kështu që duhet mësohme i fatos, se jetë një mendje hapur. Duhet mësohme me botën shqiptarë dhe mentalitetin shqiptarëve, ta të i kalëllë. Nuk bënd fatos ljubonja me ranë gjëmë patriotë e më që traktarë. Asa shëmë thashi mu me ranë traktarë e më që patriotë. Duhet të alargëm këtë. Ta alargëm këtë logikë. Kjetër, në nështrim raportit me Shërbat dhe Bashkimin e Evropian nuk do të amorën, por si partneritet strategikë. Kjetër, qëllit do jetë pozicionin, jem të themë që më pyte drejtë për drejtë. Ta themë pozicionin tim përfundimtarë. Në momentin që ndodhë arritja marveshës, që pika pare së është njohje reciproke, antarësimi Kosovës në OKB, është e pranushëm për Parlamentin e Kosovës dhe kombështetin Shërbat dhe Bashkimit e Evropian
unë do ta aprovoj dhe do ta me çfarë do lloj kushti? Edhe me qo, me veriun apo jo? Jo, u tregoj edhe me heqjen e veriut këtej edhe bashkimin e Serbisë. Bisedum që 2 orë. Bisedum që 2 orë. Se nuk e the asnjëherë. Po bisedum shumë. Jo, por atë. Unë do ta respektoj kushtetutën e vendit tim, si vend sovran. Tjetër. Ajo që dua gjithashtu ta potencoj shumë qartë. Vendimet do të jenë transparente. Kur mos përsëri rifeksoj. Unë e di që do të ke zëra kritik. Por a ka kritik në Greqi? A ka kritik në Maqedoni? Plot. Ka posë edhe reagimi publike, ka posë edhe në parlament. Nëse, dikush me ndonë se ndonë ai, ose vjen ai gjeni nga bota shqiptare, që tërë shqiptarët i grumbullon për arritin një marveshje, të thëmë të drejten, nuk kjo nuk do të ndodhë kur. Nëse dikush me ndonë që tërë sërbët do të bashkohen për arritin e marveshje me Kosovën, kjo nuk do të ndodhë kur. Prandaj, hajde angazhohemi gjithë që jemi për paqë në një anë dhe zëri ekstremist dhe në mbetë në anë tjetër. Po në qëpë se jeni minorans dhe edhe Kosovën Serbi, si bëhet? Nuk mund të kuptoj mendimin tuaj të botës hapur që e ke, që bjen në tonet të populizmit, ekstremizmit, radikalizmit, dhe rekshimit dhe tragedi. Edhe në Kosovë dhe në Serbi, të dy palët, ka një problem tu. Po mirë, këtu i ke dy mundësi. Një, ta rish marrëdhënie, këtu i ke jeni minorancë, është minorancë serbike. Këtu i ke dy mundësi. Një, ta rish marrëdhënie paqësore dhe njerëzit që duan paqë, edhe në Kosovën Serbi ta mbështesin dhe në botë, dhe në anën tjetër njerëzit që duan ekstremizëm, radikalizëm edhe duan armiqësi të vazhdueshme, prandaj në vend të armiqësisë unë nuk është garanci për paqe kjo, zotëri. Ky është problemi, hajtë ta diskutojmë. Është garanci për paqe apo mund të na hapi luftra? Edhe kjo është e hapur. Jo, se cili ka mendimin e vet, ndoshta. Marrëshja paqësore nuk hap luftra kur kum bëhet, ma thoj ti çotëm. Ashtu e mori Hitleri edhe pjesën. E mori nga Çekoslovakia një pjesë pas në mënyrë paqësore e aprovoi bota. Po pastaj mund të bëj kërkush ato krahasime. Pastaj është day after president. Ma thuaj ti pas një marrëveshje paqësore ku kanë filluar luftat të reja? Çotëm. Të gjithë paqësore ka bërë traktat Hitleri me Bashkimin Sovjetik dhe pastaj bën luftë. Po ja po ta bëj rastin. Tregoj ato janë zhvillime të tjera globale. Këto janë në nivel lokal. Po ajo që duhet të them është kjo. Jo globale është kjo se tani. Edhe sa do e vogël që është, janë amerikanët të bëjnë vetëm kjo. Shqo, t'ju bëj një pyetje. Unë që ditëm që ishin bashkuar radikalt, zërat radikalt Beogradit me zërat radikalt në për hapsirat ndryshme të rajonit tonë. Nuk e di kë që unë radikalt. Edhe madje, jo edhe madje, zëra ekstremist që paraqiten si njës të botës e hapur, e di pëse janë bashkuar të vijë, sepse ju i një njerëzit që qiruat Kosovën, Hashim Thaçi, me radikali, e qliroj, me armë, dhe tani me paqe, Unë ma omonë dhe të arsysh, nuk e kam më të gjithë. Unë e mjë dhe shërgjithë. Unë shikoj një skenar që ndoshta ju nuk e shikoni, po ju anë grenë të rejës. Për shumë, një skenar ku shkatrohet këj projekti Europian, sepse i dim lë vizjet... Marveshja pasore, Kosovë-Serbi, e vullnet të trecje prok, e forcon Evropë, në zotni. E forcon investimin strategjik të shtetet bashkuarët Amerikës në rajonin ton, dhe në të një të nkonde se do shkur të shqit me të thonë, e largon dikimin ideologjive jo përëndimuar në Balkan, edhe të Rusis, edhe të fundamentalizmit islamik. Por ja që ne shojmë sot në Evropë, që ka lë vizje nacionaliste që thonë, Po toni juaj po shkon në drejtim të forcimit të tonit nacionalist e ekstremist dhe radikal. Jo kunder zërit dhe angazhime për marveshën përfundimtar dhe është shqetësimi im ku një njeri mendimit hapur, ndezuar dhe intelektual i respektuar, bjene në pozicion të kundërshtisin i mundësit arritës i marveshën pasore. Ju s'pa ma gjonë që atë të them. Po përsërish shpesho fatos dhe sinqerish po mbje kesh kur po të dëgjoj. Po jo më këto që të them që e ushqen me diçka të paqëndrushme. Në qovë se nuk do me ma thonë, nuk do... Po, të thërë, marveshja pasore Kosovë-Serbi e forcën shpirtin dhe karakterin e diversitetit në Evropë dhe forcën e afrën Balkanin për ndimor sa ma shpet drejt bashkimit evropian. Dhe nuk po njeri më botë që më binë si një marveshje Kosovë-Serbi do të mund të kryon të probleme të reja. Për kundër e zi, imbyll një herë e përgjithmonë konfliktin Kosovë-Serbi. Jo duhet të them atë qka e besoj. Dhe jo vetëm atë qka mund tjetë teori e mirë të thonë. Jo, së teori është për... Ajo që duhet të them unë bazohet në përvoj. Ka marveshje, ju e dini shumë mirë,
që një... Por nëri marveshe, qdo marveshe ka dallim, o zotëni. Po, mirë pra të shi, ne po diskutojmë... Kjo marveshe ka garantim, dhote, kjo marveshe nuk është vetëm mes Kosovë dhe Serbis. U heqët si proces nga bashkimi evropian. A besot ti në bashkimin evropian? Zotëri, zotëri, unë kam dyshim për çdo gjë. E shoh me mendjen time. Nuk besoj në çdo gjë të bashkimit evropian. Se po shoh që Europa po shkatrohet. A beson, lutem. Po e shoh që Europa... Po nuk shkatrohet nga shqiptarë dhe nga... Po s'pëthem, po pëthem, ti më thua... Beson të bashkimi evropian. Bashkimi evropian, shtetet antare... Po, do pësohen prej populizmit, ekstremizmit, radikalizmit... E unë më afsim për njëri tjetrin duket. Unë, po mirë, a ta mbaroj unë që du të them. Unë them këtë, që marrëveshjet e para punës tregojnë shpeshherë në histori, ju e dini mas luftës parë botërore, po marrë një gjithë madhe. Po kjo teori, jo është dallim, orë zotëri. Po nuk është teori, zotëri, është pra, po a mund të amaroj den, marrë burë, a mund të amaroj den. Jemi dy vende që kemi dalur nga lufta. Zotëri, a mund të amaroj den. Është një model, lutë, mere modelin gjermanë në francesë të arritës e marrëveshjes se poqës pas luftës. Zotëri. Mos i merë shembuj të këqim, merë shembuj të mirë. Po unë do t'i shokë të dyja, dhe të mirë dhe të këqim. Edhe Serbia, edhe Kosova, me oheqen e bashkimit evropian, dhe shtetet të bashkuara të Amerikës, për një marrëveshje paqësore. Tashi ne merri shembuj që kanë rezultuar me paqë, zhvillim dhe progres, e jo shembujt që kanë sjell, mos i merr shembujt e diktatorëve dhe njerëzve fashistë. Ka mundësi që por merri shembujt e njerëzve që kanë sjell paqë, zhvillim, progres. Okej, unë marr atë aftësinë për të dëgjuar tani. Jo, më dëgjoj unë deri që vetëm po flet, nuk po ndërroj për të dëgjuar këtu po. Po ja pra, tashi mbaroi lufta e parë botërore, po ja, një marrëveshje e madhe që u bë. E fitimtarve, si që jemi dhe ne, okay. Që i vetën fitimtar, apo jo? Po mi, a ishin kroatet budolë që... Po, ma leta maroj, zotri, po flasë për luftën e parë botërore, po flasë. Ishin... Po flasë prezident për luftën e parë. Zotri, lufta e dytë botërore... Flasën për këtë sheku, zotri, të zhvillime, po, edhe për luftën e dytë botërore. Ndodhe pajtimi malë. Mirë kuptimi malë gjermanë në francesë. Pra ndaj mund tjeni modeli të jetë në mesë kësovë. Në do më lështë të mbaroj den apo jo, në që fëse së në gjonë atëre... Të konkludojmë, nuk mund të prezident. A mund të ore, po, a mund të ta koncentroj, zotë Lubonja, atë që ka do të sotë? Por nuk më fratë fasi, nuk më fratë fasi. Orë, zotëri, mbaroj lufta e parë botërore, të lutëm, më lëtë të mbaroj, se shumë du të them, dhe shumë analistë, thonë që pikrisht e marrëveshje e gabuar solli luftë në dytë botërore që bëri Hitleri sepse ju bë një coptim gjermanisë një gjë e keqe. Dua ta them këtë si praktik që ka marrëveshje që i marrin dhe vendet perëndimore dhe Amerika që mund të jenë të gabuara dhe sjellin më vonë situata të tjera. Në unë do të them, unë e shoh pra me shumë dyshim këtë marrëveshje nëse nuk bëhet ashtu siç duhet, siç e mendoj unë. Po unë po them se do të bëhet si duhet. Dhe minutë tash a beson. Dhe po të jap shumë raste paqësore që kanë sjell lufta më mbrapa. Tani ideja që kam unë, një nga frikrat që kam unë që ta mbaroj këtë. Sjell me 10 raste që marrëveshjet paqësore kanë forcuar paqen. A mund ta mbaroj këtë si lufta gjithë të gjenocidit? Pra kemi drejt që si zgjidhet marrëveshja, si zgjidhet çështja e Kosovës, më thuaj ti. Desha të them. Jo, lutem. Jo, zotri. Duke mos komuniku, po hajde dil me ide, ndërtoni një mur i shoqënisë civile nëse po po përpiqesh të prezantosh atë. Po bëni as duke thënë president ose duhet me bë paq ose një mur. Marrëveshje të tilla pillin dhe muri me Serbi. Unë do të them që një marrëveshje siç izolohemi si kohën e ndërrohet. Unë them këtë, debati jon këtu është ju keni besim te kjo marrëveshje siç e mendoni ju edhe pse nuk e përcaktoni qartë. Ne kemi disa dyshime nëse kjo marrëveshje nuk kupton ndryshim dhe hajtë të diskutojmë. Unë nuk marrëm këtu që të vinë ty o zotni. Unë vetëm po tregoj. Jo, po debatojmë. Po debatojmë pasore vullnetet reciprok me mbështetje SBA-ve dhe veshë nga bashkimit evropian do të jetë në interes edhe të Kosovës, edhe të Serbisë, unë kam bërë detyrë, po do të jetë e mirë edhe për Shqipëri. Unë kam bërë detyrë të t'i them opinionit publik, t'ju a them dhe juve, që kjo mund hapi dhe disa precedente. Jo, kjo nuk hapi precedente, kjo është precedent pozitiv. Tani prezidenti këtë do thonë që nuk ka pas precedent. Ore, kam kaq kohë që duhet të them një gjë dhe s'po më le ta thonë. Po s'po unë. Dhe nuk qëndron as në rrofshin president, ata ta dëgjojmë as diplomatik as realitetit. Por nuk po më lëmë, sa po them një fjalë. Vetëm kutia Pandorës, kutia Pandorës. Kutia Pandorës e mbyll. Marrëveshja Kosovës e mbyll. Kutinë Pandorës. Në thelbin tim, unë do thoja që në qoftë se dështon projekti evropian dhe kthehemi në shtetet kombe, siç do dhe Trumpi, ti mund të vish në një situatë që ajo Serbia, që vetëm s'më le, që gjos me për marrëveshje, nuk më le ta mbaroj, mund të ta bëj siç ja bëri Rusia Krimes që e mori
dhe s'ndërhyn asnjëri, okay, se është punë e tyre, kush është më i forti, dhe ky tha që mund na çojë edhe në këtë situatë. Po çfarë ndodh sot një ditë më pas? Nuk është më thotë që ajo tash s'po. Jo, lutem, nuk është tash më thotë që aq fuqica i përcaktor rregullat e lojës globale. Ne unë nuk ndërhyj më se më tha Bushati mos bëj. Ne pyetja bën diçka, jo, ti pyetja bën direkt. Është shumë keq këtë gjë thashë. Ti pyetje të argumentoj apo? Krimi. A ka ndodhur në kohën e Trumpit apo më herët? Lutem, direkt. Krimea ka ndodhur në kohën e Trumpit apo më herët? Në kohën e Putinit pra ka ndodhur. Në Sheba, në kohën e Trumpit apo më? Putini dhe tani në. Po lëre çu, lër Putini. Po ç'lidhje ka kjo? Jo, ka lidhje se ti Trumpi. Ti nga ajo që po thoni, ma krijove bindjen se kur je bindur që Washingtoni punon për mos. Po kjo është sa më shumë dobësohet projekti evropian për cilin po punon Trumpi. Aq më shumë marrin peshë shtetet kombe dhe projekti evropian dhe në këtë rast ty të garantoj situata. Unë ty garantoj. Unë ty të garantoj dhe përmes jush, jo zotë. Unë ty të garantoj dhe përmes jush krejt opinionin publik shqiptar se procesi i dialogut të Kosovë-Serbiu hiqet nga Bashkimi Evropian dhe 100% fatos e ka mbështetjen e plot të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Do ta shohim. Flas për çështjen e Kosovës, a kanë dallime? Pse për këtë çështjeve të caktuara të sigurisht, pa çështjen e presidentit për ndihmë. Ndërkohë ju duket që keni ngritur një farmuri të thjeshtë sigurisht se liderët e tjerë edhe nga Shqipëria edhe nga Kosova do zemërohen ju se më keni dhënë shumë kohë. Ma të i përse dy orë. Kemi dhe në kohë, aj sa duhet, ne po bisedojmë. Ne po bisedojmë. President, ka zera nga politika shqiptare. Prej kuj? Dhe nga media, po tuar nga media, nga media. Ju po përpikin të rezoni presidentin në, më falë, kryeministrin e Kosovës, Aradinej. Se që? Shumë e shkurë. Kjo tem krejt kotë, unë e kam nominuar. Po është çështje partnerëve të koalicionit, e di se qeveria është shumë e qëndrueshme. Qeveria është shumë e qëndrueshme. Okej. President. Drejtë e nis nga Prishtina drejtim Tiranës. Ka e fundit, qarkullojnë zëra se korrektimi i kufive do të mbyllet në një kohë shumë të shkurtër brenda qershorit. Marrveshja. Kur të mbyll delegacion shtetëror i Kosovës, unë më gatshëm ta mbështes dhe ta përkrah nëse është përputhshmërimi interesat të qytetarëve, interesat strategjike të shtetit të Kosovës dhe pajtueshmërinë e plot bashkimit evropian dhe SHBA. Falenderoj presidentin Tharçi që ishte në emisionin tonë të mbrëmjes sotme. Ky është një proces që ne nuk e dimë se do të vazhdojë. Sigurisht është një marrëveshje e vështirë, nëse ajo do të bëhet. Ne do të presim dhe do të bisedojmë në emisionet e ardhshme. Falenderoj të rishikon si që në ndoqi, dhe di ta që faleminderit. Faleminderit që dhashtë për ju. Faleminderit. Faleminderit.